Mirëmbrëma nderuar teleshikues, u flas nga studio emisionit Opinion çdo të martë mërkur në orën 22 dhe të njëjtën në orën 21. Sot mbasdite, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike ka votuar unanimisht sërish atë që quhet dorëzimi i mandateve. Deputetët e kësaj partie kanë firmosur një formular nisur nga Basha dhe Berisha në të njëjtën kohë. Lëvizja Socialiste për Integrim ka marrë vendimin përfundimtar dhe nisur nga kryetarja e kësaj partie Monika Kryemadhi kanë firmosur një formular i cili çon pra në heqjen vullnetare dhe të parevokueshme të mandatit deputetit. Lutem ma nxirr pak formularin e dorëzimit. Pra bëhet fjalë për dorëzimin e mandateve, është ky formular i cili është firmosur, lutem gjeni pak Kryemadhin dhe Bashën, janë të dyja. Ky formular i cili thot dorëheqje nga funksioni është tip për të gjithë deputetët dhe e kanë firmosur dhe ata që janë në listën pritëse të partive pra që kanë dashur ta firmosin. Dorëheqje nga funksioni drejtuar Kuvendit të Shqipërisë, duke patur parasysh gjendjen e emergjencës kombëtare ku ndodhet vendi për shkak të asgjësimit demokracisë funksionale dhe shtetit të së drejtës, të kapjes kësaj qeverie në flagrancë duke vjedhur votat e qytetarëve shqiptar, siç dëshmojnë dhe dosje gjyqësore të publikuara nga mediat ndërkombëtare, të kapjes kësaj qeveria në aflera flagrante korruptive dhe kriminale, të eliminimit të parlamentit si një forumi demokracisë, të paralizës shtetit, shtypje sistematike dhe dhunimit së drejtës themelore të njeriut dhe lirive shqiptarëve, duke përfshirë drejtën e jetës, shëndetit dhe pronës, duke mbajtur në konsideratë se për këto shkaqe është krijuar një situatë pa precedent e krizës ekonomike, emigracionit masiv kombëtar dhe gjendjes katastrofale të mjerimit social, duke mbështetur plotësisht vendimin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe zgjidhjen politike të ofruar nga opozita e bashkuar të një qeverie tranzitore të gatshme për të ndërmarrë gjitha hapat e nevojshëm që do të garantojnë zgjedhje të lira dhe ndershme dhe zhbllokimin e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë, si dhe hapjes negociatave me Bashkimin Evropian përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme të parakohshme parlamentare. Me vullnet lirë deklaroj, unë, këtu vendoset emri deputetit, deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, duke vlerësuar si të pamundur vijimin e punës në Kuvendin e Shqipërisë, në mbështetje të shkronjës B.2 nenit 71 të Kushtetutës, jap dorëheqjen e parevokueshme nga mandati si deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Është nënshkruar pra nga të gjithë deputetët e opozitës të Partisë Demokratike Lëvizjes Socialiste për Integrim, paktën të gjithë di unë informacione deri tani duhet parë nëse ka ndonjë firo, si dhe nga një pjesë e personave. Ky është deklarimi i Lulzim Bashës, i firmosur nga Lulzim Basha, që ishte firmtar i parë i Partisë Demokratike, pas ti ishte Berisha në Partinë Demokratike, në Lëvizjen Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, 20. Jo, i Lulzim Bashës ishte pa datë. Po s'ka rëndësi, më shëndësi ka data dhe e firmosën tani datën, mund t'jetë bërë fotoja pa u vendosur data, është teknikalitet që nuk ka lidhje. Ndërkohë që në momentin që Partinë Demokratike po zhvilloi, pra pritet zhvilloi mbledhja e Këshillit Kombëtar, kishte mbështetës, nxirr pak pamjet numër 2 dhe lëri mbrapa si mbulim, kishte mbështetës dhe të Partisë Demokratike të cilët, pra edhe mbledhja e Këshillit Kombëtar, ai kemi pamjet po. Pra janë këto pamjet të cilët prisnin hyrjen e anëtarëve të Këshillit Kombëtar për të marrë vendimin. Pra siç e shihni, selia ka qenë e mbushur, ka zgjatur jo më shumë se 20-25 minuta vendimi i Këshillit Kombëtar, mas kësaj Lulzim Basha ka dalë për të bërë këtë anuncim material numër 3, lutem. Kam nderin dhe privilegjin t'ju bëj të ditur vendimin unanim të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të Shqipërisë për djegjen e mandateve parlamentare me efekt të menjëhershëm. Shqiptarët bashkuar si asnjëherë do të kenë në krahun e tyre Partinë Demokratike, njerëzit tanë do të jenë në krah të qytetarëve si qytetar të thjesht, për të vendosur që kur më në Shqipëri mos vendoset një regjim tjetër diktatorial. Askush mos mungoj demokrat dhe socialist tradhtuar nga rilindja kriminale në protestën e nesërme në orën 10 para Kuvendit të Shqipërisë. Pra Lulzim Basha ka bërë dhe një thirrje për protestën anëshuar që të shtunë në kaluar në 16 shkurt që pritet filloj nesër në orën 10 para Kuvendit të Shqipërisë. Në policia që në orët e para të mëngjesit ka bërë fjalë, lutem nxirr pak deklaratinë e policisë, për tentativë për të hyrë brenda Kuvendit të Shqipërisë nga mbështetësit e opozitës, së paktën kështu thot policia e shtetit në zbatim të ligjit për tubimet si dhe mbështetjen e së drejtës të organizimit tubime paqësore të qytetarëve ka marrë gjitha masat për mbarvajtjen e protestës, njoftuar nga subjektet politike të opozitës për datën 21 shkurt. Policia e shtetit është tërësisht angazhuar për të garantuar rendin, po të shkoj te kjo, nga informacionet e mbledhura, nga shërbimet përkatëse
ka të dhëna për nxitje të dhunës dhe organizime me natyrë kriminale. Synohet hyrja me forcë në sallën e parlamentit duke ushtruar dhunë mbi personelin këtu stopo, që ka detyrimin ligjor të sigurojë mbrojtjen e institucionit themelor të demokracisë. Pra policia deklaron që sipas të dhënave të saj bëhet fjalë për informacione, pra ka informacione për përplasje dhe tentativë për tyr brenda parlamentit, ndërkohë që këto momente që ne ishim duke ardhur në emision, perimetri i parlamentit po rrethohet me tela me gjëmba. Nuk e di nëse e kemi material numër 13, pra janë telat me gjëmba, është errësirë, nuk dallohet, ka një perimetër me një tel me gjëmbra prej 1 metër thellësi që po mundohet, po vendoset përtej rrethimit të parë të parlamentit për të marrë masa në rast se protesta do tentojë të hyjë brenda parlamentit. Ndërkohë që seanca e thirrur nga kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi është anulluar posot në një konferencë të jashtëzakonshme shtypi nga Gramoz Ruçi vet, i cili në orën 17 ka deklaruar nga kuvendi që nuk do të zhvillohet seanca e nesërme. Pra ka tentuar ja dhe këtu momente telave me gjëmba që ndodhen akoma një pjesë është vendosur, një pjesë tjetër janë gati për të vendosur në hyrjen, me siguri në hyrjen e kuvendit. Gramoz Ruçi ka deklaruar se e ka marrë këtë vendim sipas tij për të shmangur përplasjet më të mëdha dhe për të shërbyer, siç thotë ai, vendit. Material numër 5, lutem, reagimi i Ruçit. Duke pasur parasysh apelin e partnerëve tanë strategjik, informacionet e organeve ligjzbatuese dhe ato të inteligjencës, duke ndjekur qëllimin më të lartë të ruajtjes së integritetit të kuvendit, ftoj kolegët deputet të më mirë kuptojnë në vendimin tim për të mos zhvilluar seancën plenare të datës 21. Është një lloj kamikazlegu politik që hedh në erë sigurisht të zotë të punës, por mund të them se ultimatumet nuk janë demokratike. Pushteti nuk merren tavolinë që negociatat të vijnë në pikpyetje për rrethana dhe përqendrime politike brenda vendit. Kjo është e pajustifikueshme. Ky ishte reagimi pra i Gramoz Ruçit, pikpyetja e madhe është opozita e ka marrë vendimin thash të asaj që pritet, ka kthyer mbrapsht mandatet që ka fituar në zgjedhjet e 2017-s, ndërkohë që për ditën e nesërme ka një pikpyetje me çfarë do ndodhë. Ja mund të ketë përplasje mbas dorëzimit të mandateve, pra duket se opozita nuk ka asnjë rrugë tjetër përveç protestave të vazhdueshme. Ndërkohë në opinion të vëshon Facebook, edhe një herë në opinion të vëshon Facebook, në pjesën e dytë do të lexojmë një pjesë me tyre, çfarë prisni të ndodhë nesër në protestën e opozitës. Pra çfarë prisni nesër nga protesta e opozitës, po e quajmë. Opinion të vëshon Facebook, çfarë prisni të ndodhë nesër protestën e opozitës. Pjesën e parë, pjesën e dytë do fokusohemi te kjo që pritet të ndodhë në pjesën e tretë. Do kemi një material krejt ndryshe dhe shumë interesant. Sot është 20 shkurt, 28 vjet më parë. Në 20 shkurt vitit 1991 në Tiranë, si pasojë një proteste e grevës së ri studentëve dhe një thirrje të partive të opozitës dhe sindikatave të pavarura të asaj kohe, një proteste madhe në mbështetje të studentëve që po shihnin mbas shtëpisë time, çoi në rrëzimin e monumentit diktatorit Enver Hoxha. Ne nuk kemi ndërtuar një material filmik, por kemi marrë identike kronikën e edicionit qendror të lajmeve të radio televizionit shqiptar të asaj kohe, të 20 shkurtit vitit 1991, me zërin e gazetarit të njohur të asaj kohe Alfons Gurashit, përgatitur nga stafi i TVSH-s, që mund të mbetë një nga kronikat më të gjata në historinë televizive. 7 minuta 24 sekonda. Por që sjell një kronik e vetme, por që sjell në mënyrë të shterruese gjithçka ka ndodhur atë ditë të 20 shkurtit 1991. Është kronika e transmetuar në edicionin e lajmeve të orës 18 fillimisht dhe më pas 20 të TVSH-s, RTS-s të vitit 1990, shkurt 1991. Rikthehem sërish në studio, pikpyetje që kemi hedhur, pra çfarë do ndodh me protestën e opozitës në opinion të vëshou, çfarë prisni të ndodh nesër protestën e opozitës, parlamenti po blindohet me tela me gjëmba, sot qarkulloi një lajm që Garda i ka kërkuar gazetarëve të vendosin kundra gaze, po me gjas ishte lajm jo i vërtet, Raki Bllari apo jo? Ishte lajm i vërtet. Ishte deklaratë e Gardës? Jo deklaratë e Gardës, ishte një sugjerim i Gardës për gazetarët, pra informal. Ku ta gjejnë atë kundra gazën? Si? Ku ta gjejnë? Ku ta japi Garda vetë? Atëre kemi 5 veta në studio, Artan Hoxha, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Prep Zogaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Arjan Curi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Sitin Zekli, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Robert Rakipllari, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Në lidhje të drejt për drejt nga selia Partisë Demokratike, kam kryetarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ish presidentin Bujar Nishani. Zoti Nishani, mirëmbrëma. Mirëmbrëma.
do lidhem në sekond me ju, por kam vetëm një pyetje për zotin Zekthi, zotin Zogaj që kanë qenë në listën e deputetëve. Zekthi, dhe ju keni firmosur që t'iqni dorë nga mandati? Po, kam firmosur edhe unë. Po ju s'keni mandat? Jo, nuk kam mandat, po mandatet dhe deputetëve që janë aktualisht janë dorëzuar edhe procedura kërkon që ata që janë në listë të marrin mandatin nga KQZ-ja. Ne kemi paraprirë vendimi që të marrin KQZ-ja, i kemi thënë që ne nuk e duam mandat. Pra kanë votuar gjithë lista, pra kanë nënshkruar... Të gjithë kandidatët që janë në listën pas deputetëve që janë... Ju është kërkuar të nënshkruajnë. Ke informacion kanë nënshkruar gjithë apo jo? Me sa di unë, po, kanë nënshkruar gjithë, mund të ketë tek tuk në Ifiro për shkak sepse nuk janë në Shqipëri. Me sa di unë, pak nga grupi parlamentari Partisë Demokratike dhe nga kandidatët e Partisë Demokratike që janë në listën pritëse. Por pjesa tjetër kanë nënshkruar. Po, kanë Janë dy Sogaj deputetë ke nënshkruar? Demokratike s'kan nënshkruar akoma. Kam vundje një kryetarin e partisë do të zbatoj këtë vendimin e partisë. Do të zbatosh pra, po? Pavarësisht se nuk do t'ja kisha këshilluar këtë gjë. Do ishe kundër dorëzimit mandateve? Nuk do t'ja kisha këshilluar gjatë emisionit. Po, do por kam vënë dieni, nuk kam qenë mbledhje, po do ta shoh nesër. Pra e ke vënë dieni që do të firmosësh vendimin që ka marrë partia? Por kam shprehur edhe disa mendime të mia që nuk do ta kisha këshilluar. Pra i ke quar edhe objeksionet tua? Ja ke quar me shkrim, Zogaj? Patjetër. Po. Raki Bllari, më the që kanë firmosur gjithë deputetët? Jo, me sa di unë janë dy deputetë që nuk kanë firmosur. Kush nuk ka firmosur? Rudina Ajdari dhe Myslim Murrizi. Rudina Ajdari dhe... Është për arsye rrethanore, por nuk është shprehje vullnetit atyre për të mos firmosur. Shiko, Rudina Ajdari nuk ndodhet në Shqipëri dhe ka deklaruar për Panorama Online që do ta bëj publik qëndrimin tim nesër. Pra nuk e ka thënë që as do ta firmos, as do ta firmos. Kurse Myslim Murrizi di që nuk e ka firmosur dhe nuk di në një qëndrim publik të tij pse. Po nuk ka firmosur për arsye për rrethanash. Ose di që në mbledhjen e grupit parlamentar ka qenë kundër këtij akti. Atëherë po lidhem zotin Nishani. Më lidhni me zotin Nishani, më mbani gjithkohën në ekran. Zotin Nishani, është firmosur sot nga gjithë antarët nga gjithë deputetët e Partisë Demokratike lista, sa po diskutohet që 2 prej tyre nuk e kanë firmosur për momentin? Qiko, procesi i firmosjes është një proces protokollar, procedurial, i cili vijon. Sot ka pasur një vendim politik, një vendim unanim, një diskutim në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. Me sa pashu s'ka pasur vend për shumë diskutim se 20 minuta ishe gjithë marrja e vendimit. Absolutisht, sepse kishte një konsensus jo vetëm të gjerë, por dhe një emocion mbështetës për këtë akt të madh, i cili padyshim që është i fortë. Është i paprecedent, zotin Nishani. Është i paprecedent, por tërësisht i justifikuar në të gjitha dimensionet e veta, dhe unë them që deputetët e Partisë Demokratike dhe të aleatëve të saj, të gjitha partive të opozitës, sot me këtë akt kanë hyrë në historinë e pluralizmit shqiptar dhe të mbrojtjes dhe ruajtjes së vlerave të demokracisë shqiptare. Kjo mbetet për të parë, zotin Nishani, se dhe nëse dim ku do shkojë kjo situatë, është pak e vështirë të thuash, vetëm një konfirmim kam, shpëtimi Drizi, kreu i PDI-s, rikonfirmon që PDI-ja është në favor dorëzimit mandateve, 3 deputetët që janë në parlamentot ai nuk i përkasin më, pra që kanë hyrë si PDI-u, nuk i përkasin më PDI-us dhe po votojnë si PS, por Partia për Drejtësi dhe Unitet dhe Integrim është në favor të vendimit të opozitës bashkuar. Absolutisht, dhe Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, si institucioni më i lartë vendimarrës politik midis 2 kuvendeve kombëtare, ka votuar në unanimitet të plot, pa asnjë vot kundër, pa asnjë abstenim, propozimin e kryetarit të Partisë Demokratike, vendimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe të kryesisë së Partisë Demokratike për të dorëzuar përfundimisht mandatet dhe natyrisht për ta konkluduar këtë akt të madh, për të mos lejuar që Partia Demokratike dhe partitë aleate të opozitës të mos bëhen peng i një fasade të një demokrature dhe të mos bëhen pjesë e një çekuilibrimi total dhe të prishjes të gjitha ekuilibrave institucional, politik, shoqëror, ekonomik, social, kushtetues të një magjorance tashmë në pakicë politike, në pakicë numërash, të cilët me siguri do të tentojnë të qëndrojnë përballë. Kjo zotin Nishani është një gjë sepse ne kemi diskutuar argumentat e PD-s për këtë çështje, kjo është një gjë që duhet vërtetuar sepse në minorancë dhe mazhorancë nuk e vendosin deklaratat, por vota. Në fakt, ajo që është Partia Demokratike dhe aleatët këtë po kërkojnë, të kthejmë normalitetin e prishur dhe të asgjësuar të zgjedhjeve të lira. Dhe si do ta kthejnë përmes këtij akti, zotin Nishani?
Ajo e ka demonstruar qytetarë shqiptarë. Shqiptarët kanë nisur tashmë që nga 16 shkurti një lëvizje mbarkombëtare qytetare. Lëvizja është e qytetarëve. Po nëse qytetarët nuk ju mbështesin atë mas që ju mendoni sot, zotin Nishani, a mendoni që në fakt i krijohet një problem shumë real opozitës? Absolutisht, sepse nuk ka asnjë dyshim. Sot opozita ka marrë përsipër përgjegjësinë për t'ju bashkuar pikërisht asaj lëvizje qytetare dhe natyrisht si përgjegjësi politike dhe institucionale për ta udhëhequr këtë lëvizje qytetare në mënyrë që ajo të jetë sa më efikase në rikthimin e normalitetit në Shqipëri. Është asgjësuar mundësia për të pasur zgjedhje të lira, jo vetëm një herë, por disa herë, është prishur çdo ekuilibër në Shqipëri, ndaj dhe qytetarët shqiptar në 16 shkurt demonstruan jo vetëm një pakënaqësi totale, një papajtueshmëri totale, por edhe dëshirën dhe perceptimin e tyre për të vazhduar rrugtimin deri në zgjidhjen finale të kësaj. Zotin Nishani, ndërkohë nesër është lajmëruar një protestë. Policia thot në një deklaratë zyrtare që ka informacione që njerëz të dhunshëm do tentojnë të hyjnë brenda godinës parlamentit. Keni informacione për këtë gjë? Dhe a ka një plan Partia Demokratike për të krijuar përplasje mes militantëve të saj dhe policisë shtetit? Deklarata që ka lëshuar sot policia e shtetit, apo le të themi disa kokat nxehta në policinë e shtetit, është një deklaratë e cila e inkriminon policinë e shtetit. Pse e them e inkriminon? Ç'do të thënë e inkriminon? Po. Sepse policia e shtetit sot ka tentuar jo vetëm të intimidojë opozitën shqiptare, jo vetëm të intimidojë qytetarët shqiptar nga një drejtë fundamentale, kushtetuese dhe themelore për sa i takon lirive të tyre siç është protesta, por ka paragjykuar dhe ka tentuar të inkriminojë aktivitetin e opozitës legjitime në vend. Dhe ky është rasti i dytë pas atyre dy akteve të rënda me përgjegjësi ligjore që ka ndodhur në datën 16 shkurt. A ka tentativa nga opozita për të hyrë në sallën e kuvendit dhe për të pasur përplasje me policinë? Kjo ishte pyetja ime. Partia Demokratike dhe aleatët e saj, partitë opozitare, nuk kanë asnjë projekt dhune, nuk kanë asnjë programim dhune. Po çfarë do bëjnë se nuk ka seancë parlamentare? Është manifestimi i asaj pakënaqësie masive qytetare dhe i persistencës qytetarëve shqiptar për të qëndruar përballë institucioneve ilegjitime, atyre institucioneve të cilat duhet t'i kthehen tashmë vullnetit normal të qytetarëve shqiptar dhe të mos mbahen më peng të atyre të cilëve nuk u takon. Institucionet ndërkombëtare prestigjioze kanë konfirmuar atë që opozita prej kohësh e ka deklaruar që kjo majorancë është fiktive, nuk paraqet dhe nuk reflekton vullnetin real politik. Nishani mund të ketë përplasje, policia po rrethon me tela me gjëmba, nxirrini pak mas shpinës time telat me gjëmba, selin e kuvendit, pra sallën qendrore të kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë janë instaluar kamera, janë një numër shumë i madh forcash policore që do merren me sigurinë e atjeshme, mund të ketë përplasje, nganjëherë përplasjet nisin edhe nga tensionet të momentit. Ajo sjellje dhe ky veprim është një akt i shëmtuar i policisë shtetit. Po e ka detyrimin policia të ruaj kuvendin e Shqipërisë? Ashtu, kuvendi i Shqipërisë nuk është i agresuar nga askush, së pari si institucion. Qytetarët shqiptar janë të vendosur për të kërkuar kthimin e legitimitetit të institucionit më të lartë të Republikës Parlamentare, që është pushteti legjislativ, që është parlamenti. Si do ta kërkojnë këtë, zotin Nishani? Me qëndresën e tyre civile qytetare përballë atyre të cilëve nuk i lejojnë qytetarët shqiptar të shprehin vullnetin e tyre politik në një proces zgjedhor, por u kanë mësyer qytetarëve shqiptar në kurriz gangsterët, kriminalët, trafikantët, duke i intimiduar, duke i kërcënuar, duke tentuar t'i blejnë, nëse nuk i blejnë t'i japin kërbash në kurrizin e qytetarëve shqiptar, duke u mbledhur ato kartat e identitetit atyre që konsiderohen si votues kundër, duke bler ata të cilët janë të lëkundur dhe hallexhi dhe duke deformuar kështu vullnetin e qytetarëve dhe duke prodhuar këtë majorancë e cila nuk është në të vërtetë majorancë. Por po kthe edhe një herë tek qëndrimi policisë i cili është i dënueshëm, sepse duke tentuar të intimidojë dhe të inkriminojë një nga aktorët kryesorë të jetës politike shqiptare, të sistemit politik shqiptar, opozitën shqiptare, pas veprimit të përdorimit të atyre lëndëve të dëmtimit mas që bërë në 16 shkurt ndaj protestuesve në bulevard. Çfarë lëndësh të dëmtimit mas ishin? Gaz lotësiellës? Ishin lëndë të dëmtimit, unë nuk po them lëndë helmuse luftarake, por ishe evidente qartë që u përdorën lëndë të dëmtimit të mas, sepse kishim me qindra qytetarë që u dëmtuan, jo vetëm nga pikpamja vizive, por edhe në rrugët e tyre respiratore, dhe është një akt i cili nuk do të shpëtoj në mos sot, nesër pa u hetuar, sepse meriton të hetohet në kundërshtim me të gjitha konventat ndërkombëtare. Përdorimi i lëndëve që
kryen dëmtime në masë të popullatës është një nga krimet më të rënda që hetohet sot dhe dënohet sot ndërkombëtarisht. Si shtot Rakipllari Garda ka thënë që do javi kundragaz për gazetarët, kështu që me siguri do përdori dhe nesër. Shiko, ata që mendojnë, E ka përgjinjëstruar Garda, në rregull. Pakica, zoti Fevziu, të dashur miq që jeni aty, në qoftë se një pakic që është në qeveri, mendon që do ta qeverisë vendin e rrethuar me tela me gjëmba, mendon që do ta qeverisë vendin duke u helmuar njerëzit në bulevard, ajo nuk funksionon. Nishani, keni qenë ministri brendshëm, ministri drejtësisë, presidenti Republikës, 3 poste kyçe që lidhen me sigurinë dhe me zbatimin e ligjit. Dhe ju nuk do ta mbronit një institucion, nuk do merrit masa për ta mbrojtur një institucion? Jo duke inkriminuar opozitën, jo duke inkriminuar popullin opozitar. Të inkriminosh sot një masivitet, një lëvizje qytetare, e cila kërkon liri, kërkon drejtësi, kërkon një hapësirë demokratike për të shprehur vullnetin e saj dhe për të dhënë një mundësi zhvillimi. Institucionet apo jo? Padyshim. Se ta ka fajin as selia kryeministrisë, as selia parlamentit. Padyshim, kush i preku institucionet në 100.000 veta që ishin në bulevard? Ato gra, ato burra, ata njerëz të cilët në mënyrë krejt paqësore edhe u helmuan dhe u përfunduan spitaleve. Është një sjellje pa precedent ajo. Zoti Nishani, edhe njerë, pra, skenari i nesër është vetëm tek parlamenti, apo do ketë lëvizjen për Tiranë? Nesër në orën 10, populli opozitar, i thirrur nga partitë opozitare, do të mbledhet përpara parlamentit për të shprehur papajtueshmërinë e tij me këtë demokraturë që kërkojnë të imponohet atij përmes krimit organizuar, përmes parave të pista, edhe përmes intimidimit të qytetarëve. Vetëm se kjo krijon një precedent, zoti Nishani, që çdo forcë politike që s'është dakord me kryeministrin në të ardhmen, djeg mandatet, pra dorëzon mandatet dhe fut vendin kaos. Sepse jemi në një moment që askush nuk e di çfarë mund ndodh. Është e pa precedent, nuk ka ndodhur kurrë, me sa di unë ka ndodhur. Kur më parë, dhe unë jam i bindur që pas kësaj lëvizje qytetare do rivendoset një sistem dhe një model i cili nuk do ketë nevojë më ta provoj këtë akt, sepse kur më parë nuk është deklaruar nga institucionet serioze ndërkombëtare që majoranca ka manipuluar me 20% të votave të qytetarëve shqiptarë. Kur më përpara nuk ka ndodhur që media prestigjioze ndërkombëtare siç është Zëri i Amerikës të identifikoj dhe denoncoj përmes dosjeve hetimore se si krimi organizuar ka deformuar dhe ka ndryshuar, ka tjetërsuar vullnetin politik qytetarëve duke prodhuar një majorancë të pamerituar. Dhe pastaj kjo majorancë, pavarësisht se ka ardhur në mënyrë të pamerituar, pavarësisht se ka ardhur mendimin e krimit organizuar, jo vetëm që nuk funksionojnë në mënyrë normale, por e tentoj të azgjesoj tërësisht opozitën, frymën opozitariste dhe njëkohësisht duke prishur të gjithë ekuilibrat. Ka prishur ekuilibrat institucional në vend, ka prishur ekuilibrat kushtetues në vend, ka prishur të gjitha ekuilibrat ekonomik, social dhe shoqëror, e ka çekuilibruar në tërësi shoqërinë. Kështu identik kështu shpreh dhe opozita në vitin 2009, 2010, 2011. Po prit shoh, nëse ka dikush në studio pyetje ose debat me... Në 2009 dhe 2010 s'ka pasur kur dosje në prokurori ku tregonte se krimi organizuar kishte marrë vota në favor të pushtetit. Kur s'ka pasur më para një akt të tillë? Jo, po çështje po Curri. Unë duhet të pyesja sepse ekziston precedenti botror, sot kolegët e mi të shkencave politike më thanë që në Panama është praktikuar një gjë e tillë dhe partia opozita që e ka bërë ka dalë jashtë sistemit. Pra, a e keni marrë parasysh ju si Parti Demokratike rrezikun që kjo lëvizje e pa precedente fort, e pa parashikueshme mund t'ju nxjerrë jashtë sistemit, e para kjo, dhe e dyta që mos ndryj dyherë, çfarë garancie jep Partia Demokratike që mbas një presioni ndërkombëtar të mos përsëritet precedenti i Çadrës, ku të merrni sërish një 4-5 ministri nga qeveria dhe të bashkëqeverisni për ta quar vendin ndoshta edhe në zgjedhjet parakohshme ose për ta mbajtur këtë legjislaturë deri në fund, edhe pse kjo dyta është e pamundur se ju keni dorëzuar mandatet tashmë. Zoti Çuri, së pari më duhet të kujtoj të gjithë teleshikuesve tanë sonde që Shqipëria nuk është Panama. Shqipëria nuk është në kulturën dhe në sistemin e Amerikës së Jugut. Ne jemi në Europë, jemi një vend antar i NATO-s, jemi aspirant për procesin e integrimit europian. Neve kemi si bazë dhe si parime thelbësore, parimet me cilat është nritur, është forcuar, është zhvilluar dhe jeton sot Bashkimi Evropian, vlerat perëndimore, të botës perëndimore, dhe neve nuk mund të pranojmë kurrësesi që të barazojmë
atë situatë me cilën mund të ketë sot vendet të ndryshme në Amerikën e Jugut apo në vendet të ndryshme të kontinenteve të tjera, por për ne flamur orientues mbeten vlerat e lirisë të botës së perëndimit, të Europës, të hapësirës transatlantike. Prandaj, unë mendoj që nuk ka asnjë lloj rreziku që të çedoj, jo të asisot, po të çedoj në rrugtimin e vet Partia Demokratike dhe partitë e tjera të aleate në opozitë, sepse për shumë arsye, por unë do të përmend vetëm një e cila është thelbësore dhe është treguesi më i qartë. Sot Partia Demokratike dhe partitë e tjera të opozitës kanë reflektuar atë çka është vullneti i një shumice dërmuese të qytetarëve që deri dje ishte një shumicë heshtur, sot është kthyer në një shumicë e cila lëviz, është kthyer në aktive dhe 16 shkurti e tregoi dhe jam i bindur që nesër të lutem, mos më me pyetje politike se e kam sqaruar këtë do të ta tregoj përsëri se cila është fryma popullore, cila është majoranca zyrtare dhe cila është vullneti i majorancës zyrtare. Jo, se s'dua të merrem me argumentat, i ka thënë të hënën ishte i tjetër përfaqësuesi i PD-s. Tani kam vetëm pjesën e protestës dhe vendimi që u mor sot. Çfarë garancie ka që nuk do të rriqen sërish? Do doja ta dija këtë përgjigje. Okej, shiko. Me dy fjali ndoshta. Zoti Çuri, Zoti nuk ta jep dot si përgjigje. 17 maj, prapë atëre bie që ti zgënjejnë gjithë mbështetësit. Po mirë, po se zgjidhim dot sot. Ka qenë një marrëveshje e cila ka qenë në një kontekst krejt tjetër nga sa është sot. Në një kontekst politik tjetër, në një rrethana krejt të tjera. Është e pamundur. Ka qenë një marrëveshje e cila demonstroi që kryetari i qeverisë nuk njeh dhe nuk respekton asnjë kod, as kodet të shkruara, as kodet të pashkruara. Është një njeri i cili është hilanjos, jo vetëm ndaj marrëveshjeve me opozitën, por edhe ndaj marrëveshjeve me ndërkombëtarët. Sot jemi në një situatë krejt tjetër, jemi në një kontekst krejt tjetër. Në rregull, ti mos hym në këto detaje. E imponon kjo frymë popullore, imponon në një farë mënyrë edhe qëndrimin politik të opozitës, të Partisë Demokratike dhe partive tjera. Dhe sot ka një formulë shumë të qartë, shumë publike, opozita ka vajtur tek populli, populli do të ndjek opozitën deri në zgjidhjen finale. Faleminderit zoti Nishani atëre. Faleminderit juve. Kthehemi edhe një herë deklaratën e policisë dhe një herë sepse nuk e lexova deri në fund që të fokusohesha vetëm tek pyetjet që të bëja Nishanit. Pra, nga informacionet e mbledhura nga shërbimet përkatëse, ka të dhëna për nxitje dhunës dhe organizime me natyrë kriminale, synohet hyrja me forcë në sallën e parlamentit duke ushtruar dhunë mbi personelin që ka detyrimin ligjor të sigurojë mbrojtjen e institucionit themelor të demokracisë. Për të parandaluar çdo mundësi të tillë, Policia e shtetit u bën apel në radhë parë organizatorëve që të distancohen hapur nga dhuna dhe të bëjnë thirrje për respektimin e ligjit nga çdo protestues. Po ashtu Policia e shtetit u bën apel të gjithë atyre që duan të ushtrojnë nesër lirinë e tubimit dhe drejtën e protestës që të mos përfshihen në asnjë rast e për një asnjë arsye në veprime të dënueshme ligjërisht. Policia e shtetit siguron opinionin publik se forcat e rendit dhe sigurisë janë të gatshme të përgjigjen me forcën e ligjit dhe me proporcionalitet të plot çdo veprimi të palishëm apo akti dhune. Po ashtu janë marrë të gjitha masat për identifikimin dhe skedimin e çdo individi që do të evidentohet si shkelsi i ligjit, si dhe për ndalimin dhe nxjerrjen e çdo shkelsi përpara drejtësisë. Policia e shtetit kërkon mirëkuptim dhe bashkëpunimin e qytetarëve për bllokimin e disa rrugëve që lidhen me vendin ku do zhvillohet protesta, si dhe për kontrollet e shtuara përgjatë akseve rrugore kombëtare që ajo është e detyruar të zhvillojë në interes të sigurisë të qytetarëve dhe të vetë protestës. Pra duket që policia po bën dhe një provë force në këtë rast, hoxha çfarë po ndodh? Ka tela me gjëmba që nuk i kemi parë asnjëherë, me sa duket do të përket sërish gaz, ka realisht informacione që duan ty në sallën e parlamentit nga informacionet që vinë nga policia, sepse me pyetja Kiplarin. Do të shtoja vetëm një fjali tek pjesa e parë e listave. Më erdhi shumë keq sot që një pjesë e kandidatëve që mua më dukeshin vërtet shumë serioz, ishin poshtë brezit fitues. Pra duke përfshirë edhe dy kolegët që janë këtu, edhe do kisha shumë dëshirë që ta përfaqësonte zonën e Belçit, se ka qenë një zonë një qarqe më vështirë. Edhe më vjen keq, po kandidatët më të mirë për fat keq kanë qenë poshtë pragut. S'ka rëndësi. Edhe një herë në Opinion TV Show, dhe një herë në Televizion TV Show në Facebook, çfarë prisni të ndodh nesër protestë në opozicië? Çfarë prisni të ndodh nesër protestë në opozicië? Pjesën e dytë do lëshojmë disa komentet. Po, hoxha. Atëre, së pari, nuk është hera e parë që vendoset Teli gabion. Më vjen keq, zoti Nishani ka qenë ministri i brendshëm, ka qenë presidenti i Republikës, hapi pamjet e 20 janarit, pa filluar protesta, ke gardën e Republikës, duke shtrirë dy breza me tel gabion brenda rrethimit
të gardit që kishe kryeministria. Brenda kryeministrisë. E kanë filmuar vetë, ka dalë biles 9 mbikëqyrjen direkte të ish komandantit gardës së kohë. Hapi pamjet, e kanë shtruar pa filluar. Është mas standarde. E gardës. Është mas standarde. Po. Çfarë masësh tjera ka policia sipas jush? Ja ky telësh. Hapi pamjet, edhe ke të njëjtën gjë në 21 janar pa filluar protesta. Garda e Republikës, në bazë të informacioneve që i vijnë, sigurisht gardës i vijnë informacione të tjera, se garda nuk është agjenci. I vijnë nga agjencitë të tjera, shërbimi informativ. Pra, i kanë ardhur informacione, si mbas këtyre informacioneve. Ke idenë çfarë informacionesh kanë marrë? Po, atë po të sqaroj. Unë tani sapo kam marrë nga juglindja e vendit. Policia e shtetit është në kushtrim, që është niveli numër 1 i gatishmërisë. Kam parë në çdo hyrje, në çdo dalje qytetit, nga Korça deri në Tiranë, nuk kishte rëndësi sa i madh ishte qyteti, kishte post-blok në hyrje dhe në dalje të qytetit. Pra, kam numëruar mbi 10 post-blloqe nga Korça në Tiranë. Që duket një masë tepër ekstreme, unë se kuptoj se do të jenë shumë njerëz në rrugë, dhe çdo post-blok policie është i pajisur me një listë të posaçme të personave që policia dhe automjeteve që policia e shtetit mendon që janë persona me precedent penal. Kjo është një nga masës. Po ka të drejtë policia të ndalojë një person mbi dyshime? Pse? Nëse është i përfshirë në listë dhe ka dyshime, kur them ka dyshim, ka persona që janë kërkim policor, mirë, ata që janë kërkim policor të shëgjëroj, ata patjetër. Ata i ka detyrë të ndalojë dhe pa protestë. Ato do ndalojë, se s'dalon dot njerëz tjerë. Një kjo, e dyta. Garda vim te kjo pamje se ndoshta me vëmendje te Garda e Republikës. Garda e Republikës, në bazë të informacioneve që ka marrë, ka hartuar një plan të ngjashëm me protestën e 16 shkurtit. Por këtu vetëm dera e parlamentit nuk është e blinduar si dera e kryeministrisë. Dëgjom një minutë me vëmendje. Garda e Republikës ka shtrirë 2 breza me tel gabion, është standarde ajo si mas, nuk do vendoset në pjesën e përparme, sepse punonjësit e Gardës së Republikës janë të pajisur me armatim, me armë automatike dhe armë brezi. Dhe shfaqja e tyre në ambiente publike krijon një irritim sipas së tyre nga i protestuesve. Dhe për të njëjtën gjë Garda e Republikës do të jetë brenda godinës. Dera që e vini ju në dyshim atje, edhe në protestën e 16 shkurtit, Garda e Republikës, më saktë njësia speciale e Gardës së Republikës, e pajisur me mburoja të blinduara, i kishte vendosur edhe në rastin e parë brenda. Që sot Garda atje ka çuar fikse zjarri, ai tymi që pat në pjesën më të madhe në 16 shkurt ishin ato fikse të zjarrit. Janë çuar bomblat e gazit, janë disa bombla 25 kg. Gazi ai që u hodh? 25 kg që janë standard, janë çuar atje. Janë çuar pajisjet me Sprite. Këto janë prodhim gjerman. Dhe nuk interesova përpara. Nuk e di cila kompani e ka bërë tendri, por qarja se kompania është që do fitojnë lek në këtë histori. Tender që ky funksionoi me sa pashë. Në këtë rast, ata po fitojnë lek. Iku kjo histori. Pra, Garda i ka marrë masa që sot nuk do t'jetë në pjesën e jashtme. Në pjesën e jashtme do qëndroj policia e shtetit, e cila është orientuar që si në 16 shkurt nuk do t'ketë armatim personal, pra nuk do t'jetë armatosur, do t'jetë e paraqitur, aty do t'jetë fizikisht, po jo për të përballur forcërisht me protestuesit, sepse informacionet që i kanë ardhur policisë shtetit në rrugë operative, pra nga rriti vetë agjendëror që ka policia, por edhe nga vendet partnere, disa përfaqësi në takimet që kanë zhvilluar me autoritetet shqiptare kanë dorëzuar dhe një raport sipas informacioneve që ata kanë. Ne të gjithë e dim që ata janë vërdall, nuk e kanë vështirë që të gjejnë, por ata kanë ndikuar që të merren masa dhe të hartohet një plan i cili të shmang në maksimumin e mundshëm për plasjet fizike. Po të kujtoj vetëm në 16 shkurt. Nëse policia e shtetit do kishte tentuar qoftë për 5 minuta të përballej fizikisht me atë turm pjesëmarrësh, ata do ta fshinin jo policinë aty, 11.000 policia ka policia e shtetit, por do ta fshinin deri te rruga Elbasanit. Turma të tilla, pjesëmarrja aq e madhe, është shumë e vështirë që ti administrosh. Jo policia shqiptare, por policia franceze atje nuk ka çau bën aty. Jo, patjetër. Atë ditë plus që turma shtyn nga mbrapa dhe rreshti i parë shtypet. Atë ditë i vetmi avantazh që pati Garda dhe policia e shtetit ishte fakti që pjesja dërmuese, për mua 99.99% e pjesëmarrësve s'kishin asnjë lidhje me atë që ndodhte te dera, sepse po të ishin përfshirë ata, historia do të ishte krejt ndryshe. Por Garda arriti të menaxhonte atë turm, policia thash nuk u plas, edhe në rastin konkret. Policia ka marrë udhëzimet më surplase. Ka një dallim ndryshe nga ditë me kryeministria. Kryeministria duke qenë që është një objekt krejtësisht i pambrojtur, pra shequr dhe i gardhi dhe thus, e çike vështirë që ti mund ta mbrosh me trup. Ktu është më e vështirë. Ktu mund të vendosen 7 ose 8 rreshta policësh,
fizikisht, për të penguar me qenë se shtegu është i ngushtë, se këtë ka synuar, po shikoni ky brezi gardës dhe rrethimin që ka parlamenti, kanë synuar pikërisht të shikoj ku është rrethimi metalik me egur. Pra, duhet kalosh rrethimin së pari që dhe pastaj duhet kalosh këtë telat me gjëmba, pastaj shkon te pra, parë në këtë prizëm, sepse është menduar, në fakt, garda ka... I bie që protestuesit vinë si Selam Musai. Jo, protestuesit mund vinë me darë nesër dhe mund ta presin atë telin, se ai nuk është, mos duket e çuditshme, mund vinë me darë ata, me pinca, se ka plot. Unë pasha ditë që njëri që e çmontoi skelën me sekonda. Atë skelën tek ministria, ai duke që ishte hekur kthys, ai e ka zbërthyer skelën me sekonda. Edhe fjalë fundit ka. Garda planin e masave e ka marrë me idenë që do të zhvillojë seanca. Po. Mas dite është anulluar seanca. Ajo që mua më bën përshtypje edhe këtë radhë, edhe radhë e parë, është fakti që policia po mundohet, e njëjta gjë ka ndodhur për para protestës së janarit, policia ka njoftuar që do ketë probleme. Ajo që më bën përshtypje mua është fakti që kur ka situata të tilla dhe kur është tjetër kush që e bën atë punë, policia nuk ka nevojë të japë atë njoftim, por mund të thotë që ne do filmojmë, do vëzhgojmë, do regjistrojmë çdo njeri që do të shkelë. Ja, vetëm Rakibllari sekond. Po. Rakibllari, çfarë informacionesh ka? Para se të kaloj të pjesë po. Jo, dakor, të plot, gjithë pyetjen. Shiko, ka një gjë që nëse domethënë ke dilema për çështjen e kësaj vendimit që ka marrë Partia Demokratike, se është një vendim që i pa precedens, që thamë edhe ne këtu, që edhe nuk dihet se çfarë pasojash ka më vonë. Deklarata e policisë sot, dhe ajo e para 16 shkurtit, domethënë ti heq dilemat sepse opozita shkon në këto vendime kaq ekstreme. Sepse një polici normale e shtetit, pra që nuk është polici politike, polici e partisë në pushtet, nuk bën deklaratat të tilla ku thotë që kemi informacione që grupet dhunshme do hyjnë e do bëjnë. Sepse ke precedentin, jo, po ke precedentin datës 16, nuk ishte, ajo ishte një dhunë simbolike, ishte një u rrëzua kërpudha, u bën ca, u thyen ca. Ajo s'kishte... Berti, kërpudha ishte në fund, Berti. Një sekundë, unë isha vetë, unë kam qenë në shesh. Tani, të shikojmë gjitha me sy. Kontragas ke për nesër ti? Të thuash që ajo kishte... Kontragas ke nesër? Jo, nuk... Shiko, ajo kishte një problem. Që ta sqarojmë dhe atë... Jo, ka një problem. Ta sqaroj dhe atë, blendi sepse një ekspert tani më shkruajti, nuk e njoh, më shkruajti në mesazh dhe tha që gazi lotësjellës që u hodh aty është lëndë luftarake e lehtë helmuse. Pra, gazi që është hedhur aty. Nuk e marr lëndë e lehtë luftarake. Lëndë e lehtë luftarake. Gazi lotësjellës. Nuk jam i sigurt për këtë pjesë, po e them. Por deklarata e policisë kur nuk e parë parasysh çfarë ndodhi në datë 16, që nuk kishte dhunë, që nuk pati një përpjekje të Partisë Demokratike. Po nuk pati përpjekje të partisë të marrë institucionet me dhunë për të bërë gjë. Ai çfarë bëte dera kryesore. Ja e morën pas çka ka. Po ti ishte bërë në 1 janar, ti nuk e di sa kufoma do të ishte. Shikoj, kthehemi në listë. Po t'ja bëje Sali Berishës si t'ja godisje derën e kryeministrisë, ta tregojun çfarë bëte. Pa diskutim, pa diskutim. Se Berisha nuk e dorëzon te kryeministri. Pa diskutim, po po them. Edhe njëri ti afrojt e derë. Pa diskutim, nuk ka njerëz në bulevard vetë duan xhepa. Shikoj, tani nëse ti po fal ta mbaroj paralelizmi. Ja, sekond, Rakibllari, po. Flasim të drejtë. Tani Gjol, nëse ti po bën zëdhënësin e gardës, unë s'duhet bëj zëdhënësin e Saliu. Dhe nuk e bëj fare, dhe ajo që edhe një herë, unë mund të them që policia u soll në mënyrë profesionale në datë 16. Po ta përsëris. Po u soll në mënyrë profesionale, pavarësisht gazit lotësjellës, jo po ta them pra, ishte profesionale sepse nuk u ushtroi dhunë mbi protestuesit, përjashtuar përdorimin e gazit lotësjellës që ishte një gjë e tepruar, por që duhet mbronte institucionin dhe ajo është një pronë e gjithëve në atë kuptim dhe çfarë interesi kishte opozita, s'kishte as interes të hynte aty e ta merrte kryeministrinë të bënte se s'ka asnjë sens kjo gjë. Kështu që deklarata e sotme e policisë është qesharake dhe është krejt pa vend. Un kam po pra, çfarë informacionesh ke ti, Rakibllari? Un kam informacion që opozita do të bëjë e para një ishte plani ishte që protestat ishte me seancë të me seancën brenda. Seanca nuk u bë. Protesta nuk u anullua, do ketë një përpjekje për të mbledhur, për të bërë një manifestim. Por ka një pikë pyetje këtu. E bën dhe një manifestim, njerëzit bro rasin ikin në shtëpi nesër do i ftosh prap? Po tani opozita me vendimin që ka marrë blendi vetëm këtë rrugë. Ka vetëm këtë lloj. Po mund çojë, ky është një vendim që gjithsesi mund çojë në përplasje sociale nëse njëra palë nuk lëshon. Në shkuptim. Mund të ketë përplasje. Përplasje sociale thotë që përplasje militante një palë me një palë tjetër. Por janë qytetarët opozita thërret qytetarët në protestë.
Dhe varet nga qytetarët, nëse do vinë aty, sa do vinë, si do vinë, e thirin gjatë 16 shkurt, erdhën dhe dhanë atë mendimin e tyre duke nuk mbledhur. pret ketë rrumuja, turbullia. Unë besoj që, edhe njerë, besoj si herën e parë, që mund të ketë raste sporadike, simbolike, por që nuk besoj që opozita ka në plan të hynë parlamentet dhe të marri parlamentin e të po kjo pra, por në qëse se shkjo atëre, qëse ka qytetarë, aq më tepër që ka pasur arrestime herën e parë dhe besoj që njerëzit do jenë më të përmbajtur këtë herë. Arrestimet janë bërë për të frenuar pjesën më mbrapa. Edhe garda, dhe policia thotë që i identifikojmë kjo i vëmë pajisje për të tëmë. Është qesharaki kjo policisë, për nuk do një polici politike, se në falë ta mbyllë fitim, për të një jetë kërkoj ndjes. Sepse nuk është hera e parë, nuk po them, nuk kemi degradim të policisë në këtë rast. Sa herë që ka ndodhur raste tilla që opozita do të bëjnë një miting, policia merr gjithmonë bëhet policia e partisë në pushtet edhe bën nga këto marrëzira. Po të shohësh gjithë televizionet e botës kur ka protesta, vetëm në Shqipëri diskutohet për dhunë kur prishin skeler prishet një objekt si kërpulla. Në Francë, në New York, në Boston, në Los Angeles, në New York, në Londër, ndodhin protestat jashtëzakonshme me dhjetra akte shumë të tashme se kjo dhe nuk diskuton njëri për dhunën. Pra dhuna konsiderohet kur sulmohet policia, largohet policia, ose të lutem, ose jo më ka dhe parti politike, si s'ka. Në Francë kush e bën? Patjetër që ka. Në Francë e bën një subjekt jo politik, je lekë dhe verdh, por nuk ka rëndësi. E bën në Greqi, o Artan të lutem. E fshit e kryeministrin aty. Ju e thatë shumë mirë, Artan të lutem. Ju e thatë vetë shumë mirë që aq shumë mirë, që ishin 99% aty, po të ishte për dhunë, e kishin bërë dhunën. Pra s'kishte dhunë fare. Aty lajmi ishte protesta masive. Policia turmë në rrasë problemi jonë është ky që ne kemi shumë qejf spektakle dhe merrem me detaje anësore. Policisë nuk i falet kjo gjë, është e turpshme. Ja me qenë të puna e policisë. Është java e 15 në Francë ka protesta gjigante. As i ditë para protesta policia nuk bën këto degrada në Francë. Edhe ditë se janë protestat në Francë. Ja po shikoni sot websajtet e policisë franceze të Parisit, të Bordeaux, të Nantes, të Toulouse, nuk ka asnjë rresht që të thuhet që të shtunën do ndodhe kjo runi. Është maskarallëk, unë dua të gjej i policisë shqiptare që shprehet në këtë gjuhë. Policia shqiptare ka për detyrë të garantojë edhe institucionet, edhe paqen e protestës, por nuk ka nevojë të thojë që pritet të ketë përplasje zekti? Jo as lloj përplasje. Duhet të thënë kjo gjë që nga viti 2013 në Shqipëri janë bërë shumë protesta kur përdojnë e drejton zoti Bashkë. Me parashtrimin e djegës së një bunkeri që bën mirë që ja dogjën tek oborri me brendshme për ndjekët politik, nuk ka patur asnjë lloj dhune që edhe ajo s'ka qenë dhunë nga Partia Demokratike. Kjo sot e quajmë dhunë, prishjen e skeles apo prishjen e kërpullës apo djegjen e një letre apo djegjen e një bidoni, kjo thjesht vetëm turpron ata që e konsiderojnë dhunë këtë gjë. Unë jam dakord me këtë zoti Hoxha, është vërtet, pra dëshmohet nga fakti që 99% apo më shumë se 99% e turmës nuk u përfshi në dhunë e dëshmon mos dëshirë për dhunë. Ka dhe gjë tjetër, në çdo akt dhunë nuk fiton askush përveç se atij që nuk bën dhunë. Pra nëse bën dhunë opozita, humbet opozita. Kështu që nuk i intereson opozitës bëj dhunë. Absolutisht. Zove. Diçka për gaz. Po vetëm shkurt që të pyes. Nëse i ke pamjet, nëse mundesh, atë ditë binte në sy mbrojtja kryesore me gaz u bënë pjesën e sipërme të kryeministrisë. Nga lart. Aty kanë qenë një skuadër e forcave në hyrje shpejt, më duket se reparti 712, e cila është trajnuar në Turqi, janë diku te 10 deri në 12 veta. Dhe keni parasysh që Turqia ka vazhdimisht protesta shumë të dhunshme, mjafton kujtoni vetëm ato që ndodhin në sheshin Taksim. Kjo skuadër është trajnuar vetëm për të përdorur lëndët lakrimogjene, kryesisht dhe bombat e gazit. Ata kanë përdorur shotgun, nëse shikoni ishin dhe ato kishin dhe atë krismë, ai shotgun ishte një armë 22 mm-she, e cila ato kishin dhe atë gjëmimin që dëgjojnë në zhurmë. Shotguni ka hedhur gazin? 4 copë janë shotgun, 4 copë sa diun ka policia e shtetit. Një minutë. Jo ta përdoroj të kapi 2 dënym aty, e kapi gjithë bulevardin. Po pra dëgjoj një minutë. Ta mbaroj më burr dhe pastaj vazhdo. Ky është problemi i proporcionalitetit, pra ishte jo proporcionale. Dëgjoj çfarë do të them. Një lloj lënde gazcjellse ishte kjo. Gazcjellse. Lënda tjetër, si shikoni janë ato sprajtet atje, ato janë shumë të forta, efekti e tyre se mos por atë të ranë lëkurë në fytyrë. Është spraj izolus. Ai është me spec djegës dhe një orë të blokone, një orë fix, ai po rën kontakt me atë, ai krijon probleme më dha. Lënda tjetër ka qenë, po të shikoni, ata kanë përdorur ato të zjarfikses, bombulat e gazit, që krijonin këtë tymin e madh. E krijonin e përdornin zjarfiksen në raste kur ata dyshonin që po përdorin molotov, sepse nga brenda nuk është se e shifnin gjithë situatën. Nga lart janë hedhur dhe disa granata të vogla, nëse keni parë, se për ato është diskutuar shumë.
Granata që ato lëshojnë gas. Kur bjen në tokë, ato lëshojnë gas. Dhe nuk kanë efekt, për fatë mi nuk kanë efekt shpërthys, se po të kishin efekt shpërthys. Kur bëm me ka shumë pajisje në më? Mbas 1 janarit janë marrë pajisje edhe mjetet. Atë ditë kanë dalë 2 automjete shihedhës nga sheshi Nën Tereza në drejtim të Rognerit, dhe për fatë mirë, sinqerisht po them për fatë mirë, ai oficer që ka dhënë urdhër që t'i prapsoj ato makinat, ka bërë gjën më të mirë. Në rast se ato shihedhëse do të futeshin në mes turmës, do kishim të njëjtin efekt si në 1 janar. Pra, ato shihedhësa... Se mbajmë në tanket, sa e rinëzirë dhe garda i merrin protestusit. Nëse kujton, këto janë blerë në atë kohë, janë blerë, ato kanë dalë nga, i kanë ndjekur me vëmendje, nga sheshi Nën Tereza deri në Hotel Rogner dhe janë kthyer mbrapsht. Por që të ngelim edhe i herë te pjesa e gazit, gazi është përdorur simbas pamjeve që shoh edhe atë. Gaz helmus ishte? Gazi është, ky lloj gazi krijon probleme të mëdha thash në rrugët e Frymarrjes. Armë luftarake. Berti, është raporti, se çështja është në hetim, raporti i shuar avokatës popullit dhe prokurorisë përgjithshme, prokurorisë Tiranës, se çfarë armatimi, sepse janë inventar ato. Ato si kanë një xhega xhepi jep aty. Ato janë inventar, janë pajime zyrtare të Republikës së Shqipërisë. Thash, e vetmja gjë që dyshoj aty unë dikush është që ajo kompania që ka fituar tendrin që furnizon policinë e shtetit është duke bërë lek në histori. Në momentin që janë blerë ato nuk besoj se janë blerë pajisje të palishme. Në momentin që janë blerë brenda standardit. Atëherë mbyllet çështja. Zogaj, për te protestës që apret shkurt dhe ktheu tek argumentacioni. Është tjetër gjë pse. Ose, më fal, për një fund. Nëse a duheshin përdorur granata ato të vogla. Ke parasysh, mes turmës apo jo, kjo është tjetër gjë. Zogaj. Zogaj, e mbyllim këtë se kjo është pjesë. Po. Modeli i protestave që ka të periudhës bashkës ka qenë modeli demokratik. Dhe një protest e organizuar nga opozita e ka çelësin e suksesit tek pjesëmarrja dhe karakteri demokratik paqësor. Edhe ajo protesta datës 16 që ishte më madhja, pati eksese të kësaj natyre që për mendimin tim ishin në kufites të lejushmes me ndonjë teprim vogël, por shumica dërmuese e njerëzve, unë kam qenë dhe vetë, kanë ardhur aty për të treguar fuqinë e opozitës, për të mbështetur kërkesat e qeveri tranzitore, pra për të mbështetur kërkesat politike, me praninë e tyre, duke qëndruar 5 orë, 10 orë nëse do duaj, e kështu me radhë. Pra, mendoj se edhe nesër, sepse nuk konstatoj që ka apel për demonstratat dhunshme. Jo, dhe Nishani tha jo. Vetëm kam një pyetje preç. Opozita në momentin që largohet nga parlamenti, tret protest pas proteste, majoranca nuk reagon, si duhet veproj, ku duhet shkoj? Ka një retorik, se po ta them edhe atë. Po. Që një parti politike që ka qenë ose është alternative e pushtetit, nuk i lejohet bëj protestat dhunshme. E ka të ndaluar. Në protestat dhunshme bëjnë organizimet qytetare, sindikatat që bëhen, shpërndahen, i marrin parasysh me u përplas me policinë, me i tërheq zvarr, me bë dhe burg për një arsye XY, mosbindje civile. Ata nuk marrin përgjegjësi, sepse shpërndahen. Kurse unë nuk njoh deri më sot, edhe në këto proteste që analizojmë në Francë, nuk janë proteste që organizon alternativa e pushtetit. Do të është një rregull i pashkruar që jo partitë e vogla dhe bëjnë, por partitë e mëdha nuk bëjnë protesta demokratike, të vendosura, paqësore, gjata, etj, por jo të dhunshme, sepse dhuna krijon precedentin e dhunës, që s'mbaron kurrë, si më thënë. Prandaj këtu duhet kujdes, unë po flas me të njëjtën gjuhë që kam folë dhe me 21 janar. Do të thonë, unë kam bërë debat me drejtuesit e opozitës në atë kohë për një fjali që populli mund ta kalojë opozitën e vetë. Nuk flet opozita kështu, nuk thot opozita që unë po e thras po popullit bëj që të doj. Nuk është kjo. Kjo retorik duhet të pushoj nga gjithkush. Unë nuk është se e thonë gjithë, po dëgjojmë tek këtu. Dhe kjo krijon ekuivoke, themi ne, keq kuptime, më thënë që nuk e thonë ata politikanë, por ata atje e kanë, kështu që vinë ca njerëz me ngarkesa për të demonstruar dhunë në emër të opozitës. Jo. Unë kam bajt blend një fjalim që e ka filmu dikush, ju kam thënë, vetëm unë kam bajt fjalim dhe i tjetër, Pascal Milo.
kush sulmon kryeministrin është duke shkel principet e kësaj proteste. Të bëra një pyetje që është thelbësore për vijimin, jo për sot. Në qoftë se opozita vijon të mbledh protesta edhe masive dhe nuk ka asnjë reagim nga mazhoranca, çfarë do ndodh? Se ke thënë disa herë këtu që protestat duhen lexuar nga qeverisja, kur janë të mëdha. Në qoftë se nuk ka asnjë reagim, sepse qeveria sot thot, mazhoranca thot që opozita ka dalë nga parlamenti si pasojë një vendimi të saj, dhe jo vullnetit popullor, dhe do shuhet vetë. Vëndet e tyre dhe zërë. Tani, nëse bëhen protesta, bëhet dhe nesër ke parlamenti, bëhet dhe një tjetër s'ka rëndësi ku, dhe reagimi i qeverisë është zero, çfarë mund të ndodhë? Ka që thjesht kjo nuk, mund të them, se thashë pak më parë që natyrisht është një vendim i dhimbshëm, mendoj që ky vendimi që është vendim i dhimbshëm, vendim me shumë panjohur, e kanë thënë gjithë, duhet të regjistrojmë gjithë, mbajmë shënim çdo ndodh se nuk kemi një precedent për të thënë që për t'ju referuar që kështu mund ndodh. Bile mund vinë dhe nga jashtë për të parë se si të precedent në Evropë, jo në Panama, në Evropë. Ishte një precedent me sa pashur sot 1922-shin, 21-shin në Itali, me vrasjen e Matteotit edhe me marrjen e Mussolinit. Po themi ajo situatë dhe ajo shumë specifike, sepse ka qenë... Jo, opozita në Egjipt... është regjimi fashist. Opozita u waht në Egjipt është larguar nga parlamenti, i ka dorëzuar mandate, por ka shumë pak vende. Po shumë pak vende më zotëri, jo gjithë opozita. Për një rubrik krejtësisht diktatoriale. Nuk ka krahasim. Edhe Panamaja që përmendet Suri është gjëra gjë. Jo, janë forcat vogla. Edhe Panamaja që përmendi Ariani është një regjim quhet oligarki kriminale e drogës ajo. Po doja të shbëhet. Zogaj, pastaj. Shqipëria si Panamaja. Zogaj. Ose ndërprit, po. Shqipëria është më keq se Panamaja për atë punë. Duke them që unë mendoj që është më keq. Tash po them se s'do ta kisha këshilluar unë, sepse duhet kemi mendime të ndryshme. Unë në këtë formë do ta kishë, sepse se këtu ka vend për një zgjidhje, për t'i dhënë një zgjidhje problemit të blerjes votës. Unë nuk e di a ka një deputet ose kandidat që e ka shtruar më shumë se unë këtë studio, bile në atë kohë, unë vetëm vetëm e të mund spaho, dhe më thëmë, ka boje honë, se unë e kam ngrit problemin e zhvlerësimit e euros në këtë studio, nga shitbleja masive, ama për ndërshmëri, duhet ta themi, vetëm PD-ja s'ka ble vota. Kanë ble vota të 3 partit e qeverisë të asaj kohë, sepse duhet i themi gjëra si që... Prandaj dhe u rritën secila. Prandaj të them këtë gjë që? Mendoj se po t'ishim diskutuar, po t'ishte diskutuar, do kisha këshillu këtë gjë, që të bëhej si paralajmërim dhe të bëhet më ndërkombëtarët, jo pa ta. Dhe kemi shembullin blend të vitit 2001. Unë kam qenë dhe në atë kohë, dhe kryetari i Partisë Demokratike mbushi një valigje me prova, u nis në Evropë dhe sensibilizoi dhe bindi gjithkund kancelarit se në Shqipëri janë vjedh zgjedhjet, janë trafiku mandatet... Zogaj, vetëm të jemi për pari fakti që opozita citon, jo, po të temi gjë, citon dokumentat e prokurorisë që janë publikuar në vjoj, dhe thot që prokuroria e sotme nuk ka asnjë hetim zyrtar për vjedhje votash. Bile po heton dalje në sekret hetimor. Tashi, unë kur flas për ndërkombëtar, unë sigurisht që e di që Radio Zë e Amerikës, ne jena profesionistë dhe nuk na lejohet me forë si, mos më thënë, ajo është një radio e lirë në sistemin Amerikan, shumë një jep mundësi gjithë njërit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës flasin përmes departamentit, dhe unë jam shumë i palumtur që ambasada SBA-s dhe departamenti i shtetit kanë bërë një deklaratë si ajo që kanë bërë dje. Dhe nuk e di se kush është i lumtur për këtë gjë. Unë jam shumë i palumtur, po ta them, sepse jam themelues i një partie bashkë me shumë të tjerë, me mira të tjerë, euroatlantiste, që në fillim, pa hyj akoma në NATO. Sigurisht që unë e kuptoj dinamikën e konfrontimit nga herë dhe me partneret, por sigurisht që për çështje të tilla duhet jemi për krah tyre dhe jo për ballë tyre. Tani, pra, që ti kthehem temës. Me ndërkombëtarët, jo pa ta. Dhe kjo është e mundur me prova, me prova. E dyta, për mendimin tim, unë kam shtet protestën, kam shkruar dhe shkrime, kam qenë me shumë miqë sot. Ky vendim, pa precedent, si që tham, kaq i rrallë, kaq me të panjohura, kishte vend dhe ka akoma për mendimin tim vend që të konsultohet me partinë. Sepse vërtet kanë ardhur shumë njerëz. Por
aty ka një variacion arsyesh, ka sa që vinë njëra deres kryeministrisë. Të gjitha këto shuen në momentin që është marrë vendimi dhe jemi një fazë tjetër. Çështja është si do veprojmë tani, çfarë do ndodh tani. Prit pra minutë, se unë jam kandidat aty, po të them unë që si do, po t'ishe diskutuar, do t'a kisha shkëshilluar në këtë formë, nuk them të mos merret. Jo, e di, po vetëm se ndodhi, se unë kërkova vetëm disa pika se pastaj ndodhi. Ja dhe them dhe një dy tjera. Për mendimin tim, pra të konsultim, qofte edhe me atë mënyrën e demokratisë pjesëmarrëse, sepse e them dhe një herë, nuk duhet spekuluar shumë, sepse ka mira protestues që ca vinë për ato kërkeset e shpallura, ne nuk e dim se kanë ardhur gjithë, sepse çështja e mandateve ishte thënë në mënyrë spontane aty këtu, nuk ishte se u thirrën njerëz. E mbaruam këtë pjesë se skemi çapo iku kjo, tani jemi këtu e sudit çfarë do ndodh. Jam dakord me ty, u ndodh, domethënë u mor vendimi, sot është votuar dhe jemi para një faze 3. Çfarë do bëjmë sot e tutit? Çfarë do ndodhi? Sepse ajo ju keni drejt, po atë diskutojmë post-mortem. Ka dy gjëra. Popullet ndërkombëtar, nuk ka asnjë rrugë tjetër. Pra ka vetëm dy faktorë në lojë tani. Pra populli shqiptar tani nga këtu ku jemi. Zoga, nga këtu ku jemi çfarë bëhet? Sepse ti s'deshemi, nuk do me esme. Jo, ka vetëm problem. Nuk mund të kthehemi mbrapa për një gjë që ka ndodhur. Sepse ka akoma gjëra. Megjithatë, ku jemi, unë them këtë gjë. Jo, po se vetëm ka i problem që pastaj po tashu duhet vinte edhe i pal tjetër e diskutonim çfarë argumente njëri. Ne jemi jo po s'kemi. Po jo, ne jemi tani te ky fazë që ndodhi. Që kthehej tutje çfarë do bëjmë? Është një pikë pyetje e madhe. Çfarë rikuperohet, si mund të rikuperohet, çfarë mund të bëhet? Tash ti thuaj një gjë që ne nuk e dim ç'do ndodhë. Tash të futëm të shti falun sot që të them ç'a do ndodhi, asun shti fal si asnjë për ju. Nëse do ishe sot në po quaj t'jepi një këshill opozitës, çfarë do bëje? Sensibilizim ndërkombëtar, për çfarë? Unë opozitës këshill. Herë unë opozitës do t'i kisha dhënë këshillën me i pyet votuesit. Dhe akoma ka hapësirë, sepse nuk ka shumë rëndësi kjo, nuk është një gjë e madhe, nuk është një gjë e vogël. E thash edhe në fillim që unë i kam deklaruar, domethënë, atë pranimin e vendimit, nuk kam asnjë konflikt interesi këtë që po them. S'kam bilon këtë sistemin me lista, unë me verist. Nuk e kam votuar, kam qenë deputet i Partisë Demokratike dhe s'kam asnjë kënaqësi dhe nuk e di ato kisha hyrë një herë me listë dhe pa këto. Por, tu është problemi është serioz, është shumë serioz për mendimin tim. Tani, nëse ka hapësirë, çfarë, si mund të jetë hapësira? Konsultim, e dyta, duhet patjetër një tur sepse për të sensibilizuar ndërkombëtarët, sepse skena në Shqipëri, e pranojmë apo jo, është tre polare, ka qenë gjithmonë është më shumë se kur sot. Opozita, qeveria, faktori ndërkombëtar. Faktori ndërkombëtar sot ka fuqi edhe për shkak të rolit që ka marrë për zbatimin e reformës drejtësisë, ka marrë një rol që s'e ka pas më parë. Pra, ne nuk jemi një vend i izoluar, domethënë. Pra, thua që duhet një tur me ndërkombëtar, po? Me njerëz zot, sensibilizojnë partnerët europian dhe amerikan. Po në Shqipëri? Për drejtësinë e këtij vendimi dhe për siguruar mbështetje që të shkohet drejt një zgjidhje. Po në Shqipëri? Në Shqipëri, unë kam gjithmonë atë që e kam për qeverinë, që pavarësisht se tani, se ne duhet të jemi, lexova një dialogji që janë zhvilluar në PD dhe lexova Berishën, edhe ai ka përvojë, kishte thënë tamam që se kur krijohen këto situata, këto ngjarje ka gjithmonë kryeministri mundësi mos me lëshu, domethënë edhe nga sedra, dhe jemi në një situatë kur janë asgjësu pak a shumë ato faktorët e ndërmjetësimit. Ne kemi 97-ën, ka pas pak, unë kam qenë një prej tyre që kam bërë ndërmjetësim për marrëveshje, kur kishin humbë faktorët. Domethënë, nuk shoh faktorën ndërmjetësimit brendshëm, dhe e kam shqetësim këtë. Ndofta presidenti ka dhënë një intervistë mirë sot të Deutsche Welle, domethënë, sepse pale si do merren vesh. Dakord, protesta, po a do ketë zgjidhje? Po prandaj po e pyes. Zgjidhja ku do jepet? A do jepet me palën tjetër? Unë kam të vjetër këtë probleme, kupton? Më thoshin mua në 9 mars,
Jo me këta, por palën tjetër se cakton ti, mërë zotri. Që se do ulesh në tavolinë, do ulesh në atë që s'do me pa me sy. Apo jo, kështu që për ta mbyllë, unë them këtë që. Për ta mbyllë, lërë janë dorë zotit për se këtu për sa të ndodhjene. Duhet këmgullur, duhet shikuar që qeveria duhet shtyrë, për mendimin tim, me sa mjetë e ka, drejt një reflektimi, për ta parë gjithë këtë në funksion të një zgjidhje pozitive për gjithë. Nuk është punë sedhe. Fakt në këto raste, logjika e vetme që nuk digjet një rapal, digjen të gjithë, kur ka momentet në zeta. Vërtet zgjedhjet kanë pas probleme. Dhe me thënë, kanë pas probleme. Kështu që mund të shikohet, po në një atmosferë pak më të relaksuar, jo një atmosferë luftë. Curi? Që të shkohet dhe një qeverie tranzitore. Tranzitore, po këtu lindaj problemi që po shkum të tranzitoria, të reformët elektorale. Reformën elektorale me që do votojmë. Nuk duan reformë elektorale këta fare. Curi. Si të shkojmë me tjetin? Curi. Ajo që doja të thosha unë është kjo, që e vetmja gjë pozitive që shikoj në këtë ngjarje është fakti që Basha vetë me duart e tij, siç e bëi listën emërore, sipas mendimit tim gabime, e prishi. Dhe unë kam parë këto ditë deputet Partisë Demokratike të shqetësuar, sepse janë sigurt dhe të bindur që nuk do të rikandidojnë më të paktën ato vende jo. Kështu që në këtë rast nuk është besoj ky diskutim. Jo, është mendimi im tani. Në këtë rast ai e rregulloi vetveten. Tani hym në këtë pjesë, unë guxoj ti profesor Fitimi e di që unë guxoj ndonjëherë të bëj dhe parashikime në të ardhmen. Ma jep ndoshta marrëzia ime këtë guxim. Kjo e mandateve nuk të doli, po? Cila? Kjo që do lërë mandatet për dëja, po me të prap, mund të bësh. Po, Curi, vetëm të thuaj. Si nuk më doli. Curi, thuaj e të gjithë. Curi, thuaj se sot dëshën e plot. Tash ideja është këtu. Dje ishte më e madhe. Ajo që më doli mua ishte thirrja që i bëra dikur Bashës me një shkrimin tim, që ka bërë Jeon, edhe Basha vetë. Po, thuaj çfarë ke thënë? Në Spartën e lashtë, nënat, kur i nisnin spartanët në luftë, u jepnin një urim, biri nënës, o eja ktheu nga lufta me mburoj, pra si fitimtar, me mburoj në dorë, ose eja nga lufta mbi mburoj, pra i vdekur, i marë mbi ushtarët e tjerë në shumë. Dhe një lloj arkivoli. Dhe unë këtë i thash Bashës kur ishte në çadër. Zoti Basha, i tan i epitas, ishte urimi në greqishtën e vjetër. Pra, u futën në çadër, po mos dil më tani pra. Ideja është dhe kjo frikë që ka... Jo, se kjo dhe mbyllja në barikada, pastaj edhe Rama thot unë s'lëviz se jam kryeministri, po e shkon për plasje pastaj. Po përsëritet, ata themun, tashi, qa po bëhet, po përsëritet një akt i tillë dhe unë prap ja bëj këtë... Suri, me këtë urim i bje edhe marrë që mi buroj, se gjë tjetër s'ka. Unë e piki rruga tani. Po ndeti se cili... O vjen si fitimtar me mburoj dhe këtë radhë... E mban 1997, se cila palë të është e rrinë vëndin tim edhe... Se radhë nuk janë më 300 Spartan, po mund të jenë 30.000, mund të bëndë 3 milion, dhe uroj nëse ata i bindin njerëzit. Facebookun më dhe pastaj këtu shkojtë e pika tjetër, që kishte e preqi dhe si shqetësim, që këta si pyetën zgjedhësit. Nesër, nëse do të rritet numri i protestuzve, atëre bje që kanë lexuar sakt. Pra realisht në mbështetësit e Partisë Demokratike donin që të bëjë ky akt. Nëse nesër bie numri i protestuzve, atëre bie që të mos ta kenë lexuar sakt. Nesër pas nesër, po gjithë vazhdimësia pra. Ta mbyll pra unë këtë. Në rregull, se nuk e kuptoj pse unë e kisha dhimbje që ti isha aq poshtë. Unë jam i gëzuar që ajo listë u prishme nga duart e Bashës. Edhe ti edhe Preçi dhe shumë të tjerë. Jam i gëzuar që ajo listë u prish. Dhe duhet bërë re dhe duhet bërë mirë. Dhe duhet bërë fitimtare. Dhe ajo që dua të them unë është kjo, që mos trëmben. Ke frikë për nesër? Jo, nesër nuk kam asnjë frikë unë. Unë kam frikë vetëm frikë pozitive, kam çështje se si do vjen numrat. Dakor? Nëse numrat e njerëzve pra që dalin në shesh. Nëse ato zvoglohen, bie që nuk kanë mbështetje ky akt. Nëse ato rriten, jo nesër, pas nesër, disa herë, atëherë bie që ky akt është lexuar pozitivisht. Ky është elementi i parë. Elementi i dytë janë ndërkombëtarët, që në këtë moment i keni gjithë... Protestat në Shqipëri kanë qenë gjithmonë tek anjohë. Kanë pasur një rritje të mëdha, ulje të vogla, rritje pra të mëdha, nuk mund të... Dhe mos harroni që kjo qeveri ka glabëruar 2-3 protesta deri tani. Por të mëdha në fillim, po sot i keni inekzistente. Të shikojmë çfarë do bëjmë me këtë, se tentativat për ta glabëruar do jenë edhe me këtë shumë të mëdha. Dhe ta mbyll dhe këtë. Pra elementi i fundit është që duhen bindur ndërkombëtarët edhe me ture ndërkombëtare, dhe nga brenda dhe nga PR-i, Partia Demokratike ka ideolog të mirë, ka teoricien të mirë që mund ta bëjnë këtë. Pse? Çfarë ndodh për shembull në Argjentinë?
që aty opozita është akoma në parlament, aty s'del nga parlamenti. Maduron e keni me ushtrime në Venezuelë, më fali. Çuditë se Argentina ka president zgjedhur demokratik. Në Venezuelë, po dhe në Argentinë nuk dilte opozita nga parlamenti dikur, se kisha ndërmend të dyja. Cilën opozitë po flet në Argentinë, se po. Dikur. Kone Peronit është 47. Po nuk dilte, 47 nuk i dorë. Edhe në kohën e Enverit këtu, ku i pushkatoja, i mblodhi bashkë. Edhe ata që ishin dolen të vdekur, po jo se nuk dorëzoi njëri mandatet. Pra është e paprecedent. Ajo që dua të them, ta merrte vetaj, sipas i la ata. Nuk i la, pra ja u mori. Kjo është e paprecedent. Ajo që dua të them, ose s'po ma lini ta them këtë që të pushoj, është që elementit ndërkombëtar mund t'ia ndryshoni mendjen. Dakor? Janë ndryshojnë në rregull, mund t'ia ndryshojnë ata. Ne shpresojmë se po nuk janë ndryshuar mendjen elementit ndërkombëtar, me që bëre pyetjen ti çfarë do ndodhi po të rrinë njerëzit në rrugë, nuk do ndodhi asgjë. I vetmi element në këtë moment përveç Zotit, që mund të bëjë vetëm se ka i profesor duhet të them, që ndërkombëtarët në raste të tilla radikale, momentin e parë bën gjithmonë me qeverinë. Dakor, gjithmonë bëjnë thirrje që po. Po çfarë do në Venezuelë? Elementi ndërkombëtar është i gjithkundër. Në rregull. Kanë skema, janë skematik. Ka një histori. A mund të ndryshon mendim se mund? S'ka skem që nuk ndryshon. A pra, këtu do të përpiqeni ju të ndryshoni mendjen. Ka një histori, ka 28 vite post pluralizëm në Shqipëri dhe ka një precedent me ndërkombëtarët. Ata sigurisht ndërkombëtarët në Shqipëri nuk kanë mbështesin asnjëherë bojkotin, nuk mbështesin asnjëherë protestat e dhunshme. Kjo është stabiliteti në fillim. Kjo është fare normale dhe është një gjuhë normale. Unë mund të them edhe një gjë, mund të them diçka më tepër. Me që përmendit tani 21 janarin, pas 21 janarit, për shumë u vran 4 veta në bulevard me duar në xhepa, jam dakord. Ai tha është burr shteti. Edhe te çadra nuk ndryshuan mendja. Patjetër. Kjo është jo po ndërkombëtar, edhe te çadra Bashkimi Evropian do rasti i mandatit të Bashës në 2011, që ishte mandati për mua normal, por që pati me probleme me opozitën, debat, dhe u tha ky është ylli në ngjitje e politikës, tha ambasadori amerikan. Kështu një të kuptim, ne s'mund të presim që unë me sa di dhe jam i bindur për këtë gjë, të gjitha forcat politike në Shqipëri, të opozitës të paktën, janë pro-perëndimore dhe janë pro-atlantike. Nuk e di që këto forcat, nuk e di që ata kanë një informacion tjetër. Jo, po kanë probleme me se nuk e di që ata kanë informacion që ato kanë probleme të tilla, atëherë po duhet na thonë, duhet ta dim, po unë di që nuk janë. Nga ky aspekt, fakti çfarë ka më shumë këtë herë, pra do ta them, lutem Felzi, çfarë ka më shumë këtë herë, pra çfarë prove, sepse edhe opozita e Ramës në 2011, nga 2009 etj. Pretendonte për vjedhjen e votave. Dhe normal për mua, kur një opozitë pretendon dhe kur nuk është dakord me ligjin. Ore çfarë është pushteti? Tani është dosja e dal nga prokuroria. Një sekond. Ore çfarë është pushteti, më fal. Do ta shoh bashkë zgjedhje. Një sekond. A tha djali Raman Raja. Sa qeveri bjen sot në perëndim kur ka problemi që ndron këtu që pse që ka pushteti kaq mistik dhe kaq i parrëzueshëm dhe kaq në momentin që ty opozita nuk të njeh dhe kërkon një besim më të madh, kërkon një qeveri tranzitore, urdhro bëje. Nuk ekziston certifikohet. Po çfarë është pushteti? Çdo opozitë mund mos pranojë kryeministrin e votuar. As në Kosovë, Blendi, në Kosovë sot që flasim, nuk që është një vend me institucione më të brishta se ne, se ka 10 vjet shtet, nuk e konteston njëri zgjedhjet e lira. Nuk janë në si vend e Europës do konteston, vetë Shqipërisë askund. Po pra prandaj po them. Po këtu ka prokuroria e Shqipërisë që nuk heton, edhe është sigurt që nuk heton për vjedhje votash, edhe tani e di, nuk di të ketë ndonjë çështje për vjedhje. Gjithmonë hetime dhe vdesje ka përgjime. Hetime ka po ka rezultate. Ka përgjime për lidhje të trafikantëve që kanë shkuar dhe kanë blerë votat. Ky është pastaj. Atëherë edhe një herë opinion të vështirë çfarë prisni ndodh nesër në protestën e opozitës, dërgoni komentin tuaj spot, bustare kthehemi për 15 minuta dhe pjesën 2. Jemi rikthyer sërish transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision vëllësuar të çfarë pritet ndodh nesër. Ka pasur edhe një reagim, pra dihet që protesta zhvillohet nesër para parlamentit, policia deklaron që ka informacione për elementë të dhunshëm që do tentojnë të hyrë brenda sallës së kuvendit, siç thotë ajo, ndërkohë Bujani Shani, kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, deklaroi që nuk do të ketë, pra nuk ka thirrje nga Partia Demokratike për përplasje dhe për dhunë. Jemi në terren, garda ka rrethuar me tela me gjëmba perimetrin e parlamentit të Shqipërisë, ndërkohë që
Garda, a i doli lajmi pa vërtet, apo jo, që Garda ka kërkuar gazetarëve të vendosin kundra gaze. Hoxha, ke i kundra gaze ta kemi për çdo rast? Jo, se kemi lajm, po, për nesër Po, ata pajisje luftarake, ushtarake, Jo, më shiten, në Paris shiteshin kudo. Dakord, po, ato të policisë nuk mund të jepen sa me inventar të hapër civil veti, se merr me veten në shtëpi. Po, në minutë se ti zgjente protesta, a lënë që shkojmë të marrim masë. Kush ta një zvi? I merti, ke kundra gaz? Shiko, unë e kam çuar regjist, po e kam bërë gati ta nxjerrin kundra gazit që Çfarë ke çuar regjist? Një foto e kundra gazit që do jetë nesër në përdorim nga jo nga policia, po do të jetë nga protestuesit. Shiko, nuk është çështje një kundra minutë. gazi besoj tash. Po fokusohet ty te kundra gazi. Artan. Nuk ta ke dhe gazetar, nuk ka ndonjë problem. Artan, ne mund ta marrim tek spektakli, po nuk është thelbi i bisedës. Jo, një minutë po nuk merr me thip. Kur është vetë ajo burdhë tash nuk është vetë. Këto njerëzit vinë nesër mos ka problem. Janë shumë qetë. Ti je këtu. Ky është kundra gaz që është shitur tek Ti je këtu? Po bëre reklam Megateku. O Artan, nuk ka protestë në kjo gjë më burdhë. Ky që nuk është tek ka. E më mirë, s'ka. Gazi që do përdoret, se këtë do nesër. Do pajisje që ka marrë policia, masat që ka marrë policia për nesër. Ke prodhim gjerman të vitit 2018, që mos kem frikë fare. Janë ato sprajtit. Është biogazi. Bomba strum janë francez, janë prodhim francez. Dhe tjetra është bombat me gaz lotësielës janë prodhim francez dhe gjerman. Të dyja bashkë kanë marrë pjesë. Pra ka cilësit lartë. To janë pjesë që janë marrë. E rëndësishme është që protesta, sigurisht që aty pjesëmarrja nuk ka nevojë për mua. Tjetër shumë e madhe se vendi është i ngushtë atje dhe edhe po vinë shumë njerëz nuk kanë ku të rinë. Ka shumë rëndësi ti edhe më. Nuk ka ku të rinë për mua. Ka shumë rëndësi ti edhe më. Mënyra se si nesër, ndryshe nga 16 shkurti për mua, drejtuesit e opozitës duhet të përçojnë mesazhe, nuk mund të rinë në një cep, duhet të japin mesazhe për pjesëmarrësit. Ishte problem në 16 shkurt, pjesëmarrësit donin mesazhe, nuk u vinin mesazhet nga her pas here Berisha jepte një intervistë për mediat dhe ata ishin detyruar ta ndiqnin nga celulare. Pra nesër duhet të ketë qartësisht nëse opozita, nëse opozita e ka ftuar popullin, duhet të qëndrojë në drejtim popullit. Nuk mund ta lër popullit. Deri më bëj gati ca mesazhe nga ato të Facebookut. Facebook dhe njëra, po. E para punës opozita e ka thirrë këtë protestë, por nuk është opozita, si më thënë, drejtuesja në kuptimin që ajo i ka marrë njerëz tek. Ajo shpreson të jetë zëdhënëse e një vokacioni popullor. Ky është thelbi i muhabetit dhe duke qenë kështu, nuk mund të ketë as fjalimet të mëdha, as pompozitet, as gjë. Do jetë aty sigurisht ishte herën e kaluar. Unë do të them diçka që besoj ka rëndësi. Të kuptojmë që pse opozita merr këtë vendim. Pra ka një frustracion, duhet të thënë tek opozita. Dhe frustracioni nuk është kot. Ka 6 vite që opozita kalon muaj pas muaj, ditë pas dite, muaj pas muaj, ditë pas dite, me një shqetësime. Pra në Shqipëri vetëm Zeki, të lutem. Jo, e di pse prag. Sepse vetëm të lutem, do më dëgjosh një gjë. Un kam emision për ditë. Dhe shikuesit e ndjekin ditë pas dite. Këtë e diskutova të hënën. Po të kthehemi prapë tek këto argumenta, ripërsërisim 50 herë gjithë atë gjë. Prandaj un jam ç'ndodh nesër dhe çfarë presim më tutje. Pse ka marrë këtë vendim opozita e sqarova të njëjtën të hënën, domethënë e kam mbyllur. Nuk do bëj fare histori. Është qartë që opozita ka hyrë në një rrugë që është Këtu jemi, këtu më thonë çfarë mund të themi, po. Jashtë sistemit ka vetëm një gjë. Ose do fitohet përditje më shumë mbështetja e njerëzve, edhe do fitohet kauza, ose përditje më shumë do zbehet mbështetja e njerëzve edhe opozita do përpiqet të hyjë në sistem sërish. Sipas te, kush janë mundësitë më të mëdha? Unë mendoj që opozita do i dënsojë dhe do i bëjë më të forta protestat. Kauza është aty dhe njerëzit do vinë përditje më shumë duke ushtuar sepse nuk ka ku shkojë më. Në çdo lloj aspekti, domethënë. Pra, ekonomia, kjo nuk do të numëroj sepse e ke numëruar dhe juve. Pra, kjo është e para dhe e dyta, ndërkombëtarët cilët sot janë shumë skeptik me lëvizjen e opozitës, ndoshta edhe me drejt sepse ndërkombëtarët janë mbrana skemave. Jo vetëm aq, po e shohin edhe si një precedent që mund të ndiqet. Marrëdhënia ndërkombëtare janë skematike. Ata kanë këtë skemë do të ecën përpara të skemës e mendojnë atë skema fituese, si më thon skema më e mirë e mundshme, por skema ndryshon. Ne nuk mund të parashikojmë asgjë sepse ne jemi pjesë e një sistemi të gjithë. Edhe askush që është brenda sistemit nuk mund të parashikojë ç'ndodh në sistemin, sepse varet sistemi nga ajo quhet cilësia emergjente pra. Rrezikon të ketë përplasje nga ndërveprimi. Opozita nuk do dëshiroj kurrë dhe nuk do shkoj kurrë drejt përplasjes. Është ajo që tha Berti, nëse të kemi përplasje, i bie të ketë përplasje me dy grupeve, i bie që shumica në qeveri Rama të dërgojnë njerëz bëjnë antimitingje. Ai e dha një shenjë ndruar me antimitingun, që ishte turp në fakt, sepse ka shenja të tilla, për shembull Mubarak dërgonte njerëz nga rrethinat e Kairos me kuaj në sheshin Tahrir për të prishur protestat e opozitës kundër Mubarakut. Njëjtë gjë bënte Gaddafi, njëjtë gjë ka bërë Ramizalia në 91-shin, preqë dyshimisht se ka qenë zëdhënësi themeluesi i Partisë Demokratike. Nëse Rama do shkojë drejt kësaj gjëje që të prishi me antimitingje këto, më edhe mund të ketë përplasje. Por opozita nuk ka interes sepse humb. Pra, ai që humb nga dhuna është ai që ushtron dhunën. Ndërkohë, ka pasur një reagim presidentit të Republikës, komentet e fundit në opinion të vëshorë, çfarë prisni ndodh nesër në protestën,
e opozitës ka pasur një reagim presidentit Meta, material numër 6, kemi vetëm një koment për presidentin. 6. Në një intervistë për Deutsche Welle, presidenti Ilir Meta tha se për shkallëzimin e protestave dhe konfrontimet janë zhvillime të padëshiruara. Sipas tij, këto ndikojnë në vendimin e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për mundësinë e hapjes së negociatave për anëtarësimin e Shqipërisë, ndërsa djegjen e mandateve nga deputetët e opozitës ai e përshkroi si veprim ekstrem. Vlerësoj se çdo veprim ekstrem nuk i shërben demokracisë, nuk i shërben forcimit të institucioneve dhe nuk i shërben njëkohësisht as integrimit evropian të vendit që është dëshira e çdo qytetari shqiptar, që shkua që të kemi një hap mbrapa nga opozita, por mendoj që shkua dhe të kemi 2 hapa pas nga mazhoranca dhe nga qeveria dhe nga kryeministri, të cilët duhet të kuptojnë që në fund fare përgjegjësitë kryesore janë të tyre për qeverisjen e vendit. Në lidhje me protestën që opozita ka paralajmëruar të nesërmen, presidenti Meta u shpreh se është rëndësishme që çdo protestë të jetë paqësore dhe ata të cilët i organizojnë të marrin përgjegjësitë e tyre. Paska humbur dhe Juventus, Ka një lajm që Juventus nuk fiton gjithmonë dhe humbë ndonjëherë. Ka humbur sot 2-0 me atë. Se është lajm i mirë, ë? Jo, unë nuk jam tifoz i Juventusit, e ka bërë mirë që ka humbur, po e kanë fjalën për Zogaj, presidenti i Republikës, çfarë roli mund të luajë në deklaratat e tij? Ka dhënë një nga intervistat më të mira, ngaherë Meta vërtet shkelqen, domethënë në këtë rol. Dhe sot ka Ishte me qetësi e dashuri. Jo, është çështja e thellësisë edhe perceptimit të tërësisë. Çfarë roli mund të luajë? Zogaj. Dhe unë thash dhe pak më parë, tash jemi në këtë zhvillim dhe tash secila palë rrugën e vet. Kemi 3 raste Zogaj, por nuk po e fus rastin e parë. Në 2006-ën, ju e mbani mend shumë mirë, presidenti Mojsiu negocioi midis palëve për shtyrjen e zgjedhjeve lokale që u bën 2007-ën, në 2009-ën ose fillim 2010-s, Topi takoi Ramën dhe Berishën në presidencë në pra u bën ndërmjetës. Kemi dhe rastet e mbarshme. Kemi nën marsi, mos e harro që kemi bërë. Po nën marsi është kur presidenti kishte tjera kompetenca. Është para kushtetutës. Pra fola për atë faktorët e ndërmjetësimit dhe praktikisht i bie barra presidentit se ai ka dhe mund ta ndërmarrë është figura institucionale që duhet të jetë mbi. Mund ta ndërmarrë këtë ajo që do t'i kërkoja presidentit nga kjo studio nëse dikush ja transmeton është që të mund ta sqarojë në mënyrën e vet, cilat janë hapat prapa që sugjeron për të dyja palët. Konkretisht. Pra presidenti të thot konkretisht çfarë sugjeron? Mos na thot neve, mos ja thot, të thot në rrugët e duhurat komunikimit për palët. Çfarë sugjeron konkretisht? Pra kjo është kjo është interesante. Që presidenti të ketë një platformë kur të ftojë palët. Shiko. Me që flasim për çfarë ndodh. Ne po fokusohemi te pjesa çfarë do bëjë opozita. Po, jemi te presidenti. Presidenti, deklarata e presidentit është normale për një president që mund të luajë rol presidenti se kjo është pyetja. Vështirë, e shoh të vështirë për këtë president. Zoga i thotë të sjell një platformë se si e sheh ai. E shoh të vështirë për këtë president për raportet që ai ka me njërin nga palët, për raportet që ai ka me majorancën. Me të dyja rastet e tjera presidentët kanë qenë në të njëjtën situatë. Topi ishte në situatë të nderë me Berishën, po e mori, dhe Mojsiu ka qenë situatë në zgjedhje. Ministri thot ai na urren si ata, e kupton? Po Meta këtë radhë. Kryeministri, kryeministri thot që ai na urren si ata, si opozita, por sigurisht është pritje racionale që presidenti mund të ketë një platformë. Mund të ketë një platformë se si mund të parafrohen palët e përgjigjur një moment. Për mua ka rëndësi te kjo pjesa që po themi çfarë do ndodhi, se po fokusohemi te pjesa e opozitës, ndërkohë që opozita e ka bërë aktin e vet. Po prandaj kur pyet çfarë ndodhi për dyja palët. Opozita e kemi vetëm për nesër për protestën. Mund të them një lajm tjetër që pas kësaj, me sa di unë, opozita do ta vazhdojë aktin e vet, përveç protestave. Do japin dorëheqjen këshilltarët e bashkive. Do japin dorëheqjen, do dorëzojnë mandatin këshilltarët e bashkive të opozitës në pushtetin lokal, me sa di. Dhe të zgjedhurit lokal të tjerë pastaj. Zgjedhurit jo, sepse është një moment që ata do bëjnë ato aktet normale të kryetarëve, aq pak sa janë, nuk besoj se. Po kanë shumicën në zgjedhje. Problem, por kryetarët e bashkisë, anëtarët e këshillit bashkiak, pra opozita do ta vazhdojë ta radikalizojë qendrimin e në këtë
s'ka rrugë. Problemi, ajo që ne nuk po themi... Po qeveria po? Te pjesa e qeverisë që ne rrezikojmë, a rrezikojmë ne që të jemi një vend që qeveriset nga një në mënyrë moniste, pra të themi, që një parti... Po, një parti që ka parlamentin, që ka gjitha që... Aq më tepër që edhe që thot përgjithsisht preçi vazhdimisht që është çështja e reformës në drejtësi që është duke u zbatuar edhe që Belja mund të ketë darkë argumenti sepse themi gjë. Argumenti krokodilit. Darkë krokodili që ku nuk është çështja shiko ka ndërkombëtarët. Dgjoj ka një shiko ka darka krokodilit. Ne kemi arbitër në këtë moment. Jemi në një fazë tani, jemi në një fazë më të avancuar. Shiko, që të themi atë që jemi në një fazë më të avancuar, sepse kjo lloj negociate që ne po flasim dhe që kërkojmë ne, dhe që sapo e tha presidenti, është konsumuar në 2017-ën. Pra ajo që është konsumuar në 2017-ën, pra ajo marrëveshje, u bë një pyetje, se më të ndihmojmë pyetje. Po. Ora zgjidhja do arrihet me negociata apo do ta hedh kush kështu me po sigurisht me negociata. Apo me Ramën mbi buroj. Patjetër që do arrijë me negociata, por ajo që ne po themi, pra ajo platformë ne po themi, u bë dhe ajo marrëveshje u arrit. U arrit një marrëveshje e imponuar nga ndërkombëtarët e Ministrisë dhe zgjedhjet u vodhën. Ti preç di shumë mirë që ajo ti blen. Ti blen zgjedhjet aty në Berti, ajo ishte marrëveshje tek e tek. Dakor. Krokodili ishte tjetër gjë. E imponuan amerikanë. Arbitri e imponoi. Dakor, ajo fazë krokodili ishte tjetër gjë. Ajo fazë Ajo krokodili nuk zgjidhje. Krokodili thjesht mbylli çadrën e posaçërisë. Krokodili edhe darkën e paguan ndërkombëtarët. Paska ajo deri në Velia me që deshe Rakipllari. Prandaj pras duhet të do i djegin për 2 muajt e mbetur, thotë çudi, ata kanë 2 vjet që zvin këshillin e Bashkisë Tiranës dhe toka ka vazhduar të rrollohet rreth diellit pa ne sëgëlldi le me paralizë. Kjo është ide. Parashikimi i currit valla, nuk ka. Është i sigurt ky është i Veliajt? I Veliajt është sepse duket të konfirmuar për atë punë, po. Nuk është çështja, shiko, problemi është nuk bllokohet qeverisja pra, sepse majorancën ajo ka Rama i ka 78 vota të vazhdojmë mund qeveri. Formalisht mund qeverisi, nuk ka ndonjë edhe deri tani nuk është se ka qeverisë, por ne verëm që Rama ka e krisë qeverisje edhe pa dalë opozitë nga parlamenti. Pra ka rreth 1 vit e gjysmë 2 vjet që po sa do ta agravoj kjo, patjetër se ne kemi thënë. Po studentët ishin, kjo pjesa mund të themi që Rama është një zombi kryeministër në kuptimin e plot fjalës, edhe me opozitën në parlament. Tashmë kur opozita nuk është fare dhe të gjithë do fillojnë të mendojnë që sistemi është edhe më në krizë, Rama do jetë gjithmonë më izoluar. Dhe unë jam i bindur që ndërkombëtarët gjithmonë më shumë do fillojnë të kuptojnë që këtu nuk ka zgjidhje më si dikur. Pra, ajo që ndodhi me çadrën, ku opozita protestoi 4 muaj dhe në fund fare respektoi një marrëveshje, pra, sikurse duhet të respektuosh çdo marrëveshje, janë respektuar marrëveshje Churchill-Stalin, ku diun me radhë, pra, edhe Rama nuk respektoi atë marrëveshje. Tani, tashmë, domethënë, vetë ndërkombëtarët nuk mund të imponojnë me dhunë një marrëveshje për cilën nuk ka garanci që zbatohet. Ne jemi bindur. Zgjidhja Artan, shiko, nuk mund të Rama të rritë 2 vjet e gjysmë se do 2 vjet. Pra 2 vjet e gjysmë me këto kushte. Cila është formula? Formula është negociata. Dhe një presidenti luan rol? Po mund të një rol. Ta çoj dhe në zgjedhjet parakoshme pa negociata. Por unë mendoj që për 2-3 javë apo për 1 muaj presidenti do hyjë në lojë, do përpiqet të thras palët, do negociojë se sa do të edhe kjo do thënë që mund të jetë çështje gjatës. Ka dhe një alternativë të tretë, që Rama mund ta çojë vendin në zgjedhjet parakoshme pa bërë fare negociata me ju. Po nuk hyri opozita në zgjedhjet e çfarë? Zvendçon opozitën mo. Jo nuk presidenti si e shef. Ndryshe nga para presidentin e shikoj jashtëzakonisht mirë në rolin e vet presidencial dhe shikoj që mbasi të shikoj hapat e parë dhe aktet e para të këtij akti realisht pa precedent, ai do futet dhe do tentojë të negociojë. Kishte diçka zogaj? Jo, do të thoja këtë. Opozita zvendçon dhe futet Bojaxhiu. Që të bim. Bojaxhiu Mi bëj gati 4-5 mesazhe për ta mbyll, po. Zuri, nuk emërohet opozita. Zvendçohet. Aq më tepër që zvendçohet zgjedhjet e parakoshme pa negociata dhe thot yni po doni. Po doni rini jashtë. Ne kemi pasur edhe në 2000. Kjo që thua pastaj është shkatrosh vëndin, sepse njerëzit mund të shkojnë të bllokojnë qendrat e votimit. Se çfarë do bënte në rastin e Çadrës? Do të çonte vendin në zgjedhje. Do thoya Panama se theti që një oligarki droge ka në opozitën. Zogaj. Po pse ti mendon se se nuk janë kaq kollaj, Suri. Skenar që mund të blokojnë qendrat e votimit, janë 4.000 qendra votimi. Do ta bënte në rastin e Çadrës, më ishte gati ta bënte. Po ishte gati. Edhe që ti referohemi, po. ka mundësi edhe Bashkimi Evropian do njifte. Zogaj, si po referohesh shumë që ta themi edhe këtë gjë që Çadrën e kanë shkrerur ndërkombëtarët, jo ne. Me thënë, këtu ta theksojmë edhe një herë sepse nuk jemi realist.
Këtu, po na u lanë ne në dorë, nuk mund të parashikoj gjë. Ne jemi në flakadar, Por, e thash edhe në fillim që, këtu, edhe prandaj bëra dhe më kërkove ti mu një këshill kot këtu, Jo, sa kërkova kot, ti hidhe njërë se pas e marrin. Pres të jep gjithmonë këshilla plot. Jo, një mendim e jap. Unë thash këtu që faktori ndërkombëtar ka një peshë të shtuar sot në Shqipëri dhe u provu në qadër sepse ka një rol që se ka pas më parë për reformën drejtësi. Dhe unë gjithnjë kam menduar që edhe sikur të mos ndodhte ky zhvillim, nuk më dilte mu, nuk më rrinte ajo që ndërkombëtarët do të lejojnë që për gjatë zbatimit reformës në drejtësi palët mos ishin barabarta në raport me te. Pra një qeveri tjetër... Një qeveri transitore mund të garantojnë në zbatimin e reformës, apo jo? Do që ishte ma e pëlqishme. Dhe këtë tezë e kemi zhvilluar, por duke u futur këtu, elaboruar, dhe mendoj se po duke hyrë në këtë... Futemi një lloj ngërçit. Por duke hyrë tani në këtë betejen që ka nisë, do shohim se si do evoluojë. Se ata se dim. Hoxha. Jo, në të njëjtën analogji, a mundet ndërkombëtarët të tentojnë ta shkrinë dhe këtë protestë, siç bën në Çadrën? Ajo shive ndërkombëtarët lëvizin hap pas hapit. Të shkelur dhe të bërë gabim nuk shkelet dy. Dakor. Për protestën se njerëzit do dalin, ata që do dalin protestë, ata që do ndjekin protestë. Së pari kjo historia që bosët e krimit dalin rresht parë protestës, harrohet s'dalin kurrë. Asnjëherë nuk ka ndodhur. Kështu që ata mund të dërgojnë dikë, mund të jenë prezent, Këta të krimit kanë blerë vota për qeverinë, mbase jo, s'dalin afrohen nga qeveria. Jo, po kanë blerë vota për qeverinë, si do dalin nga opozita? Ore, jo s'ka lidhje aty, shiko, ata që kanë blerë vota për qeverinë, kanë banda rivale që s'janë në qeveri. Jo, pa të shumica janë gjithë me qeverinë ata, se kanë blerë vota për qeverinë dhe janë nëse njëra bandë është me qeverinë, banda rivale është me krahun tjetër. Harroj. Artan, shiko. Ky është sensi si lëviz bota e krimit. Tani, e rëndësishme është nesër që pjesëmarrja është pa diskutim që është një avantazh i madh për opozitën dhe mbështetja. E rëndësishme është që të mos kalohet me akte të cilat do edhe pa dashjen tonë bëhen pastaj në epicentër edhe të mediave ndërkombëtare. Shqipëria ka të tepërt këtë gjë. Pse çfarë problemi ka Shqipëria? E para, e dyta. Fakti që seanca u anullua nesër, u bë për arsyeën se të shmangit një përplasje. S'ka që mirë u bëjo. Pra, tentativa, sigurisht me ndërhyrje ndërkombëtare. Po mirë u bëjo. Por, anullimi i seancës besoj që ka kaluar edhe në krahun organizatorëve të protestës në një plan B. Pra, plani A, por ti nuk e ke më përballë kundërshtarin i cili s'po të del. As te kryeministria nuk doli, as te parlamenti nuk doli. Unë pa diskutim nuk mendoj që këta do fshihen gjithmonë, se do kenë një vend ku s'fshihen më. Ja iku dhe kjo seancë, u fshehen po. Puna është pastaj ku do vend se një ditë. Po mund t'i bëjnë në vend tjetër seanca, turma, majoranca iku prap. Mund t'i bëjnë në vend tjetër seanca. Diku do përballë. Artan, po turma nuk ka formë dhune opozite. Artan, po turma nuk ka për qëllim të zërë Europë kryeministrin. Dhuna është kundër saj, nuk ka platformë dhune. Nuk ka për qëllim kapi Europë Gërmazruçi. Turma proteston për dëshmuj vullnet. Nëse turma nuk ka kohë, turma është e papërgjithshme. Në rregull? Po jemi shiko turma e ka drejtuesi, është opozita. Turma ishte shiko. Se më thot një kishim ti the 99% nuk kishin për dhunë. Sigurisht janë për dhunë. Pra ishin 10 veta, 20 veta, që nga 100.000 veta 20 po më shumë. 0.02%. Ata 20 do janë gjithmonë në çdo protestë. Më shumë ishin. Ajo është një gjë simbolike. Dhuna simbolike nuk është dhunë. Problemi ishte intensiteti atë ditë, nuk ishte se shkoi një herë, ka shkuar 2 Jo. 2 Më shkruan një nga opozita që thotë është dhe ky një rast, s'është rast, ky është fenomen ky në këtë rast, nuk ka përsëritje tjetër për kjo që ka ndodhur. S'është një rast si ky si ai. Më kthejnë që komentet, lutem se s'kam kohë, më kthejnë që komentet. Kam përzgjedhur disa ide, përshëndetje më e forta do ishte që Edi Rama të dalë në shesh dhe të protestojë duke thënë jam me ju, thotë do merrni dhe më shumë se ç'keni kërkuar. I ironizuar me pjesën e studentëve. Tjetër, ose gjatë që nga. Përshëndetje vepëzit, ndoshta një protestë të dhunshme opozita, po degeneron vendin dhe qytetarët vetëm për karrige. Parlamenti, kryeministria janë pronë e shqiptarëve, as e qeverisë as opozitës. Unë mendoj që policia, garda zbatoi ligjin, por pa dëm në njerëz, sepse qytetarët kanë drejt protestojnë në vend demokratik. Dhunën e duan një grup njerëzish pa lidhje dhe asnjë parti, por kërkojnë që vendi destabilizohet dhe ata të përfitojnë. Uroj që çdo gjë të shkojë me qetësi. Qytetar, mos shkatroni, mos digni vendin tuaj për karriget,
për politikanët. Ata ndërrohen çdo 4 ose 8 vjet, por Shqipëria është e qytetarëve të ndershëm dhe Shqipërisë. Blendi, dhe një informacion të minutës fundit, Blendi. Për shkak se ka një hyrje nga Selia PD-s në drejtim parlamentit, e cila zakonisht e përdor deputetët e PD-s. Po, është dera mbrapa. Atëre, edhe është marrë masë dhe për ata dhe është duke u salduar, nuk do funksionesë. Kanë përjetuar situata tensionuar, protestat organizuara përpara kuvendit të Greqisë, por në asnjë rast nuk është rrethuar me gjëmba. Besoj se nuk do të ndodhë asgjë, pasi nuk protestohet këtu ashtu si ndodhi në Greqi vitet e fundit nga maskat e zeza dhe në Francë pa kompar nga i lekverdhët. Kemi tjetër? Dua që të ndodhë ajo që po ndodh edhe në Francë, që populli ka drejt. Pse duhet të heshtim mbi zullumin që po bëhet mbi popullin? Shpresoj mos ketë dhe kjo një marrëveshje të Ramës me Bashën për destabilizuar vendin. Në qoftë se kjo që thash nuk është e vërtetë, atëherë bravo opozitës për vendimin. Nga nesër e mtej do të ketë vetëm protesta deri në rënë e qeverisë. Ndryshe parashikoj luftë civile, që nga më i ashpër. Po shumë e gjatë. E nesër me do jetë një ditë përcaktuese thot nga vetë qytetarët të cilët me dorëheqjen e mandateve nga PD dhe LSI fuqizohen duke mos u udhëhequr nga forca politike apo synime politike për duke kërkuar drejta themelore demokracisë dhe barazisë klasore. Që nesër populli ka një figurë të rëndësishme më të rëndësishme se në protestat paraardhëse se kur udhëhiqeshim nga synime politike. Tashmë i mbetet protestuesve dhe theksoj qytetarëve që nesër me ngritjen e zërit tregojnë se populli shqiptar ka ende shpresë që Shqipëria të ketë një mundësi për demokracinë e lirë dhe të pavarur. Nuk paraflasim për përplasje, pjesa më e madhe. Atëherë ne kalojmë në spotin e dytë publicitar, unë falenderoj 5 të ftuarit në pjesën e tretë. E thash edhe një herë me që sot është 20 shkurt, 28 vjet më parë. Eksaktësisht në këtë datë një grevë studentëve në mbështetje të cilës ka pasur një protestë të madhe të thirrur nga Partia Demokratike, partitë e tjera të opozitës dhe sindikatët e pavarura, u arrit rrëzimi monumentit të Enver Hoxhës, si solli dhe mbarimin e grevës së studentëve dhe heqjen e emrit të Enver Hoxha Universitetit. Ne nuk kemi ndërtuar një kronik, kemi marrë identik kronikën e RTS-s të asaj dite, pra të 20 shkurtit, përgatitur nga stafi dhe me zërin e Alfons Gurashit, një prej gazetarëve të njohur të RTS-s të asaj kohe. Është një kronik ndoshta ndër më të gjatë të historisë e televizionit, 7 minuta 25 sekonda, por shtërruese për ngjarjet e asaj dite. Menjëherë mbas spotit publicitar. Ne do shihemi nesër në mbrëmje, shpresojmë që do të fokusohemi tek zhvillimet e ditës dhe jemi në pritje të asaj që do ndodhi para dite. Natë e mirë dhe mirupafshim.